Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Oksigjeni me një Klan Kosovë, emisionin numër 627. Ne i Barcelet ka mujtë të omoni me madhon, nuk më ka dhon, kështu që a mund të bëmi 1 milion shqiptar që bindim të omoni me madhon ka i Barcelet emision për emision. Se i ka të mirat shkurta, zdi ka i dhin. E tjera tjera, kjo javë interesante, nashta, po e shojmë me Musafirin, pas pak na vje Musafiri, por na nuk shkojmë të Musafiri pa i falendëru sponsorët që ndihmojnë realizimin e emisionit të Oksigjen. Javën e kaluar në flak, flak u shku, a, sa ka pas efekt, sa një e më ka bo, na keni këthy besimin e institucionës du të më kur, si të mos të siguris, këto që ja ti bojmë vetë. Shëndetësine këto e, arsimin e, po dhe, arsimin vje që mësonë në shpi. Më zama kesh, po thëtë, Gjemili edhe nuk ka faj. Edhe nuk ka faj. Rrugë të këto, rruga, aty, tu do shpërshku për Peja dhe për Gjakove, këni pa, shikus të ndëruar, kush i karane, që zdi sa vjetë është qashtu, vish kish pas ndryshimin i guri, ja kom pas në dheshin, ja që kach, po për ma, bashën këthes, këtë jenë aty, ofrë klines, ja tri javë ka na jetë, unë ala sështë, 2 metra ma me e kanë largu. Ajo është shaj që përdo më punu. A ke guri drunit a qëfare? Ke guri, te omarën e ka pytin e vetë, a ke guri drunit a qëfare? E kjo ndodhe në gjdo pjesë të Kosovës, përmdo këtë edhe kam i Trovica, ha, e do në te omarën, që është të rruga, stabile, pa prek, bravo, për Gjilan, për Frejzaj Spedim, se s'kemi në stav, a ka në Gjilan Gji? Jo, Defra, a du të një thirë, Defra, special me zavënsu e dojnë, vishpe nga kalzu, qysho rruga. E më së të arre dhe në banes të e me një karik që më thuj e heka androva. Falim dhe e shumë. Jo mu, pse? Qeverin, falim dhe rëni. Kjo hinë në kuatët e infrastrukturës. Istrafuturës. Okej. Brendi madhë, botënor, Western Union, Unionet që ju pej, që kja është kartela famshme që e kemi mbështetës në emisionin Oksigjen edhe sponsor serios shpirtin me ta knash me sjellit e stafit. Si tja është e stafin që funksionojnë si një apuni, po shqip, dhije që është brendi fuqishëm. Ju pej, nuk ka nevojë për mirë mbajtje. Është Mastercard, sa ma shumë që e përdoni, aqë ma shumë fitoni, në që mënyrë? Po ka plot marveshje edhe me kompaninë për Kosovë, që këtër bërët cashback, i bje ma lirë, pa nuk ka kësi kartelim. Nëse keni dikon jashtë, në studime, në Evropë, qikën djallin, piktujt jamusht një atjes edhe këta e kaj djalli ose qika atje, jamusht piktujt i thu, ti veqëm sa, dhe këthehun Kosovë kontriba. Edhe nëse s'kthehet në Kosovë kretë një me studentëve që në atje, ata që rrinë në punojnë atje, por kontributin në një formë për Kosovën. Kështu duhet atë dheu, ndryshe jo. Falimdej shumë, ju pej kartë. Në Gjakovë, banesat kualitetit lartë, u bo adet mi përmenë se tash mo veç pidini, ku? Në Gjakova Construction, kompleksi quët Gjakova Housing, po është një maketen, e originali është gjigant, i bukur, kualitativ. Kreti ka, 24 orë rrimë këto, u bua detë se zutë një përmen, se jënë. Jeshe lëkshë, thojnë Gjakova, së masinerën banesat Gjakovë, gjelbrim, sa të dush të mënë me parametra evropian. Me metrë katërorë, shkojnë sa ka metrë katërorë, gjelbrimi duhet me korespodu me ta. Jo, 100 banesa, një bashkë 2 me 2, zbënë ashtu. Gjakova Construction ju përmbohet krejt kriterëve evropiane. Kualitetin ndërtimit high class, e keni mundësin edhe për pompën termike, mi lidhë vetë mundëzemë oftovë që shkeni qef. Jo, e mbikëqyrin kush e bonë, vetë i zoti i ndërtesat që pëj maron. Sepse është marakli, vezveseli, hakene e dënë punën, se në gjë edhe personaj. Vullmo, Gjakovës, dhe një herit, Gjakovari parë që sponsorën emisionin Oksigjen. Në zbarë dhe eftyre, në knaqe.
Gjakova si qytet i komplet qytetet tjera të Kosovës jenë të vuajtur, duhet me inimunje një tjetrit, me dash një një tjetrit, jo me bondasin mes qytete, jo Pejoni, jo Frejzajlia, jo Përzërjoni. Qapi, shëri sa bukur, sa shqiptarije kemi në këtu, në oksigen. Të lëfar kombinime, dej Gjemil kemi. Gjemili si përfasusi për Izraelit. Të oman i Mitrovic, të oman, shka e mërë tja, i Mitrovic, a je baterista, shka je? I dini mo. Donika Drenic, Saranda Përzëren, u, ti të toftësh. Shkove ti, lave durët. Ok. Bash, për ndryshe, zba pun. Nalë pëmdoke se erdhë ujë. Anetë të ashtë vera, në zetë, e kuptushme. Jakova Construction, pra. Falimderi shumë, Jakova Construction. Brendi madhi marketeve në Kosovë. Rëdhë të 5 pika. Kualitetet shërbimit high class. Qmimet lirë. Pra, gjdo gjë është më bukur kur është ekstra. E të tjilë do t'jenë 16 ditë në rjetën e marketeve Interex, nga data pra 31 maj, dhe me 15 qërshor. Po, ekstra mirë, ekstra lirë, do t'ketë përgjatë gjithë kësaj periudhe një artikuj të ndryshëm në Interex. Rjeti giganti marketeve anën Bankë Kosovës ka menduar për frekuentuesit e ti të ofroj një gamë të madhe produktësh me çmime të të voliqme në ato që do të njihen si extra days. E janë në Interex dhe ndjehëni extra. Unë i lezova që të fjellë, po dhe babukër kërë i thu, shko bas, në Interex, ka extra day, dit extra, speciale me çmime speciale. Boli ka lirë, ta shë dhe ma lirë në përshto extra day. Sepse, Interex është extra lirë, extra mirë. Që e koncepti me musafirin, pisheni nëllë këtu përshunë emni, 627, oksigenoner. Që tu zakonisht i bojmë 3-4 heq. Pse? Sepse i kena ushtru, tines. Mu dok që, jo, biseta do të shkoj naturale, si gjithmon, ta këshyrim, është parti që e doni shumë, 51%. Që e doni shumë, e di që keni me lavdu në Facebook ata dhe mu, por, bisedën do të zhvillojmë për merak, djallë i zgjuar, familje e spikator në Gjakov dhe Kosovë, ekonomist me profesion, po nuk e ka ushtru, ma shumë e ka ushtru profesionin e protestave qësi farsane, edhe së shpeti pritet me doktoru në protesta ditve të ejtë edhe të shtune, për shto dy është specializant. Më shqimishti edhe me kënu, se vjen nga një familje këngëtarësh, që nuk shtin e këthejmë prap me zërë në vetë vendosje, nën urdrat e shëkisht një farqik e emnë që pjotu të shintën. Dejona. Qësh? Dejona Mihani. Kajtë për dishin Dejona. Albini vishë përre kësi une. Muzikë po, që ku i ki bendin. Kamera që ku i ki kamo, une vishë ri. Aftojmë skenë, vjenë skenë Nol Nushi. Nga pësë dëja. Mirë, Nol... Ok, rëgullo, pama, e një mësujo me heke me mundë... Televizion i pushtetit, më një herës. Ku mërë televizion i pushtetit? Ku, cili, a, Klani, a? Emisioni. Emisioni i pushtetit? I kuj, ne? Albini, ta? Që që është? Që që, ta filë sulmojnë, ta? Jo, ju më sulmojnë me mikrofon. Ti vetë e heke, bëso, vetë pi heke, ti pilu një viktimen, mas ne ju në abu një pushtetit. Do më do shiku së ndëruar, a, nive, tha, emisioni pushtetit për vetë vendose. Pse se rëdhët komplet për së duja ka vanë? Shumë punë, besem. Edhe pak vanë këtu, mësmet, rajtë. Pajni 4? Jo, jo. Sajnin për së duja? 8. 8? 8. Na e kena... 8 e këshim marrë dhe klanarelin? Na e kemi shumë kalaj se rritjet i kemi kështu me përsindjet lartë. A, me progresion që me 3, ha? Përbohëm 100%, na, dy fishohëm është kalaj më dy fishohëm. Po, 4, 8. Kjo puna numërit u bohëm fakt prej humorit,
është bërë shumë homar me këtë numrin e PSD-s, po mund të neva aty në hyrje të thonë që është emisioni 600. E 27. 627. E mu, unë e të mojnë manë ty, përveç skeqet e para luftës, mas luftës ki mojnë televizion radio me dy persona. Po, po. Edhe nuk e ki pasë qëtë sukses që e ki sëtë. Vëve, në radio ka qenë shumë sukses. E vërtet, po jo, nuk i ki pasë në punë gjithë ta njerë. A, jo, jo, atë e da konë vistra vetë, po. Po, pra. E, që ka përdojnë me... Kuda është me dalë? Me pak fillojnë, me rëndësi është me pasë konsistencë, që është ki kalzu te me emision, me rëndësi me bo punën e drejtë, të mirë, edhe që është ka halal që thojnë me bo punën, edhe besaj që suksesi nuk mungan. Jo, Maria, ti e që dikur dhe ju kini marën për shtetë. Ja, jemi besim. Jemi ku, tijet. Nuk bën me zgjidhje rrugën e shkurt drejt pushtetit se din me na dal dardh me bisht, qysh na ka dal këtë qeveri dardh me bisht. Fizkultura të shpejta që i ka bërë këtë qeveri, tash sot jemi të i përjetu. Cila qeveri për PDK-ja, LDK-ja, po thu? Vetëvendosja. Pa e kur vetëvendosja më rbol. Për që ato po flas prej përvojës nga brenda. Fizkultura të shpeshta që jëmë bësit dhe mës pas daljës tonë, ku tashmo aty është një armishmashi, ha? Ti nuk e një mo ku shukon vë dëndosja. Jo, mas ti që unë e vishaj që të të bëjmë emision, të anëgjerim një emision. Si shikus. Pashë unë e që tashmo a kujtu në ta, kush është që këtë Dejon, Dejona Mihali? Dejonën e kemi pasë shoqë atëherë. Më thonë, në nësë është ajo ma e vjetër në moshë se unë. Okej. Disa vjetë, ka qenë aktiviste nga Shqipëria që është angazhu në vetëvendosje. Po. E kuptoj pëse është bo tashtë shumë e fuqishme, por sa kemi qenë në aty, fuqia e saj ka qenë shumë ma e vogël, për faktin që shumica prej njerëzve që kemi dalë nga vendosje, e kemi bo përbë boshtin e asoj partije në atë ku. Okej. Okay. Të aktivizmit, idejimit, programit, e kështu me radhë. Edhe, si persona jemi konë të kalitun në atë formë, që mësme mujtë me pas një person ka shumë ndikim të krejtë grupi, ja. Okej. Okay. Kështu që me daljen të unë, më besoj që tashmë aty nuk është më subjekt demokratik ku ka diskutimet shpeshta, aty ka veç urdhra nga lartë dhe zbatim poshtë. E, është të fuqishme kjo që ka? Me rëthonat e reja të kryume në vetëvendosje, besoj efekti Dejonës është shumë ma i madhë edhe shumë ma mistik që shkodo këta, një farë figure e fshetë, por nuk ka të bëj me gjonat të tila, sepse kumë po shpesh parti tjera e akuzojnë, vishë pëse është Shqipnisë. Ja, ja, ja. E kumë po parti tjera. E unë e ndonë si kam e rival politike, kundështarë, unë nuk kam qef me kundështu që është Shqipnisë. Sepse, më dhonë, pavarësisht e kajtë është, karën si qëfarë politika për cilë, qëfarë cilë i organizative ka. E unë besej që tashmë aty është cilë të nënështruarit për balë atyre që ju lëheqim. A një hajtë që une. Fatë këtë qështë, po. Sa najten vetë vendosje? Sa najta, pibjen, në kom hi në vitin 2010. Po, 2010, deri në? Kom dal në 2018, nëse zgabaj, po. 2018, janë ardhë. Okej, hajtë atë ashtë të him pak fizikë. Fizikë tjeshtë, ja, fizikë tjeshtë. Jo kuantikë, ha? Jo, me kuantit është e zërshma, ja. E, ku është ajo lakorja në cilin vit që oratë poshtë e Albini ju përdojë juve si fjellë? Kur është dalu ti që si e okej në vetë vendosin? Po, është besaj zgjedhjet e vitit 2017. 2017, që aty për një moment ka ndodhë, a u ardhë për njërë graduale? Në fakt, nëse ju kujtohet, Kurti tërhiqet prej kryetarit partisë. Nja 3 vjetë. Po, Visarimiri, kryetor, edhe unë aty bëhem koordinatori sekretariatit të përgjithshëm, që ka qenë trupë organizative zyrës qëndrorë. Do, farla që fartitu, sekretariatit, Sekretariat ka qenë, si me thonë ekip, koordinatori ekipës e misionit. Se brak si fjellët komunizmi, sekretariatit, komiteti i lartë. Ja, be, kena sot na, alo kemi sekretarë në ministri, shkollat kanë sekretarë, sekretari klasës, alo zgjedhët, se dënë shkolla fillore. Po, ku praktikisht me vëdhe ndosën kemi odhesh ne, jo Kurti. Kurti t'ja vëdhe mlonë dhe tyren me dalë në për teren, edhe me organizu ma shumë takime, ma shumë kontakte drejt për drejt me njerëzit. Vesh për një ma keni odhesh ju, su përzi Albini? Jo, sigurisht që ka është përzi, është përzi atëherë ku ka pas këshillat që neve nga u ka ndokë. Të mirë, a keni guzu me refuzu? Absolutisht po. Edhe i ka panu refuzimet e unë menaj që kjo është koha, kur aty shijet që ka dalë
Këtu nuk ka një subjekti një njeriu, okay. Po ka një grup i aktivistëve që, sepse mëtaja kryesore vendosë ka qenë komuniteti njerëzve që refuzojnë të nështrohen. Po. Edhe unë si aktivist bashkë me shokët e shoqit që s'jemi më aty, e kemi kuptu drejt këtë moto. Me u refuzu, me nështru, çfarë do autoriteti. Po. Ha? Po kam përshtypjen që kur ti kish menuar që refuzojmë të nështrohem ndaj tjerëve, po jo kurtit. Jo, ndaj kurtit, ha? Okay. Edhe ajo distanca e ti prej organizatës që ndodhi vetë ti, për shkak të intensitetit punëve që ishte mbi ne kryesisht, filloi besoj shtinje në panik, në paranoj, pak në frikë që mos po krijohen këtu edhe individ të tjerë që janë të fuqishëm për nga autoriteti. Po. E që kretë puna jo ndirë në atë kohë i shkonë që me kriju sa ma shumë figura autoritative. Mm-hmm. Sëpse sa ma shumë njerës të mirë dhe punëtor me ato vlerat e aktivistit që kanë qenë atër, organizata ishë ma e fort. Mm-hmm. Kur e po këtë rezik, filloja i problemi i famshëm i brendshëm i cili ka qenë besoj periuda, një ndër periudat ma të shtira atë jetës teme, se që që thash prej 20 vjeqëqarë, kam qenë i angazhumë në vetëvendosje, pra është koha krejt koha e rinis, ha? Okay. Se kjo para 20 vjeqe je në shkolla i e kështu. Pa. Është pjesa ma formale e fëmiris, kështë a thonë, po prej që unë jëmë ma i pavarë, jëmë kam qenë i kjushu me dëndosje, edhe ka qenë prej u dhe ronë, sepse e shishe si me u bo bashkëtu Gjemili me Arbenin, cilë ti e kini që kohën, kini përbalu qindra emisione bashkë, po një moment caktum, me fillu me thonë besimi po vjedhë, besimi po thirrvit Gjakovar, që është vërtet. Në këtë rast është besimi është Albini, apo? Po, merë më falë që po të ofendojnë këtë pikë, po... Nuk e marrë në si ofendim. Rëfë Albin Kurti. Sa i bukër, ku bedel. E i bukër, së kisha thonë. Sa i zhvillun. Nese, asë i vlerësime, oke. Okay. Anglishten... Pak gjyksin e pështë të ndën të pullës, po... Oke, që të është problemi. Kur e ki vrejt ti që ka gjyksin e pullës? Gjithmonë e ku mrejt. Se s'ki bo zo, ma herë. Po s'është problem, maja. Oke, s'është problem. Se një drejta isha. O, bo, na dolem të gjyksin e pullës, po t'ashtë për kujtërësën që... Të jadeci. Po kur ra, kur e vrejt e ti, që sa, për një moment nuk mund të më ndodhë, vetë jo, Albinin, të i jaran. Unë po thëmë, unë po thëmë. Thuj, ka thëmë besimi që do gjenë në aty në ndodhë në njërë kontinuela, i thëtë, ku piti ka dhaj, se dhaj din. Do më thëmë, para aty në zgjedhjeve 2017, ku praktikisht dhe ndosja i fitën zgjedhjet, i me abja 27%, se e mojnë men, për kunder panit atërshëm, koalicionit të madhë, PDK, AK, Nisma, cilat veq e veq i mujshim, po u bom bashkë dhe i dullin me disa pike për si, në qatë sukses na menojshim që i kemi në rejsi grëpë. Pa. Edhe aje po që pas ka mundësi këtu me fitu. Me zgjedhje se... Vetëvendosja. Vetëvendosja dhe me zgjedhje se pat fillu me i hup shpresa. Dhe këtë duhet me hi me PDK-n, duhet se ata janë konstantja. Po, janë ato dhe videot që kanë dalë... A ti sa i keni shkaj këtë PDK-n? Po e dide. Po ajo filloj... U fol brama... U fol në mledhje të këshillit të përgjithshëm edhe pak kem të rëndit edhe na, po... Menum që, okej, okay, është një ide kështu, e shpejt se ka pas, shpesh kur t'i kësi ide qydetshme her pas here, cilat me grup bishin për kombinimit, sepse i falshim 10 vetë, dhe kërthojnë 3 vetë, je i pit, mojo për banderi dhe mës pa që pi heq, funksionaj ka jo dhe në atë ku. Okay. Po aty mas ne filloj me u bo një grup paralel, si me thonë struktur paralel organizative, që ose i sabotajit e detyrat partijake që i kishim në asë struktura, ose kryon të probleme tjera në përdeg, në përkështu me këto thashe thëmë, cilat në kanë lëndu realisht shumë, dhe kanë bo shumë problem, sepse fillum, në më thonë, mjë arsëtu edhe të shpis tonë, besim, ku në moment të ironë, kur, në më thonë, prej këtëne që jeni shit, ju kanë dhonë 30 milion euro, shit ku kanë dërhyjë, Serbia, apo dhe në mërëzuve të vendosin për mrena që mësë milion kurti më bo kërëministër, e në konë akuza të rona që nuk mu besoj ka asë që po bohën, e kur e poshë që njerëzit nuk i besojshin, po i përtëpshin edhe i ri përtëpshin, për arsye që me forcu pozitën nga të liderit, aty e poshë që këtu së pas ka posë shumë brëm aktivist të rajt, njerëz të brendshëm. Ata dera të herishim shoke, shoqe, dhe mëndon që i këshim da qelit e burgut bashkë, kra për kranë për protesta dhe ka qenë, për një me momente të rona, të cilat mas ne i kulmum me daljen tonë dhe nuk pat as një shansë me u marrë verse. Në fillim, pat amenu që e kanë kap ato të vetat, që thojmë na. Një farë krize, kukla, që po hëllë.
një farë krize për pushtet ose për mos po i ik vetë vendosja prej durve ose diçka. Okej. Edhe u pa të mundu, për shkak unë personalisht u pa ta mundu shumë që në zgjedhjet ku edhe vetë se ishin të acarum dhe të prisht, me e bo punën maksimale që na me i fitu zgjedhjet, kandidat ka qenë Albini. Okej. Edhe mendojsha që grupi, që ashtu që jemi kon, e menaxhon. Fitojmë zgjedhje, i zbutët, shihet që na se kemi me hile këtë. Po. O mas ne bashkë pas fitorës filloj një ofanzive re e këtyre strukturave jo organizative, formale. Së përdu mi qujë struktura paralele, kështë organizative, se... Tinglan, për dijmë ku për tinglan, okej. Okay. Edhe e pomë që nuk ja vlej ke mo me najt aty për zarë. Okej, okay. Sa ki najt me zarë? Sa kohë? Qërë të ashtu në këtë një vjetë e diçka, problemi brendshëm, jo. Një vjetë e diçka, problemi brendshëm, ka mujt me qeni lëndum shumicën e kohës, po kom pas vullnet shumë të madhë, që kjo kalohët. Që ka mund si më riparu? As nuk delshim zyre fort, as aha. Ditën që unë kom dal, për vendosjes me konferencë patëm paralajmëruar në media. Okej. Okay. Për sekretari atëhershëm i vendosjes Ismail Kurteshi, nëse kujtohet, me mosteci. Si jam në post nuk kujtohesh ti, po? Na po përjashtupi punës. Që që? Që mos me dal që na po dalim, po ata po na qesin edhe arsye avon si e ndal me orar në punë, një farë arsye formale, ta mërmendje na e na konë në fabrikë të pucave të punu. Po. Oh. Që ta e banë aty që e kenë edhe po, që ka. Po, po. Kështu që u bojë që është ja shumë jo politike, edhe nuk ja vlejke, edhe që besoj e shojë ma vonë, po që e ditë kur kemi dalë, ka qenë edhe ditë e eronë. Që kjo është, po, a? Po, po, këtë bashkë 3-4 persona, unë bashkë me Teutën e kemi majtë fjallë. Teuta e rusta. Rusta. Po, edhe zgjimi aty gëzonja dhe nisi që... E që ta përmas për shënë që ta krejtë? Krejtë janë aktivista, të... që kanë për të vetë vendosët që kemi qenë, tash me shumicën për të në jemi edhe në Partinë Social Demokratë. A ka piqë që të në foto që kanë najtë me vetë vendosje? Jo, jo. A... Jo, nuk besaj. Okej, okay, në më thonë... Nëse ka, për duhet mi fshi, dikon t'i fatë. Se më mi fshi, aj, si e në hoqa që i ka fshi njerëzit, da? Nëllë, së këtë kishe dëru 2 vjetë, atë e kësha thonë që se... Së këtë djallë i mirë me dëru 2 vjetë, 2-3 mui për të falja, dhe qysh, se janë dërojnë me një situatë 2 vjetë 3, kur e shojnë që s'pë mundet aj mu bo si aj, tërheke të shojnë. Ju dashtet mi bo prej Albin Kurtit në Albin Urti, a? Më najtë Urtaj. Jo. Ose Shkurti? Jo, as shkurti, s'po më kujtohet ndaj sinonim tjetër me mbiemën, po ma Kemi shumë jo. Ma shumë jo Albin Kulti, pra kulti po, individit. Po. Po më mirë me thon Albin grupi, le të themi, ha, sku okay. Jemi një grup që kemi një ullheqës, ha? Po. Po që grupi funksionon edhe pa ullheqën, e ullheqës si çdo është me funksionu pa grupin. Okej. Okay. Apo kupton se po, tash individet kanë rëndësi në politikë. Na nuk e kemi të kalumën e Kurtit këtë rast, e as Hashimit se kemi pas, e as Rugovës, as Kërkujt, sepse jemi materinë moshe kështu. Ajo bagazhi historik ka rëndësi në politikë, s'po duam ja ul ato vlera të sakrificës gjatë kohës, mirë po theksi në organizimet e demokratike edhe të majta që janë përparimtare duhet me qenë fuqia e grupit, e jo kulti i individit. Okay. E sot, nëse e din, nëse e ki mujt me vrejt dhe për cilë pak politikën, në vetë vendosit i nuk ki figurë të dytë, tretë, të parazlesh mëse që i afrohet Kurtit. Pa, pa thërë që ajo Dejona, ma umyta të thonë Dejona. Po, po ajo nuk është as figurë publike, as figurë, ajo është instrument në dorën e liderit për me rahatu figurat tjera politike. Pra që është e vërtet që Dejona besa i merë më pyytje deputetet në kuptimin jo kështu policor, ha, me të marrë pyetje, po në kuptimin pse tha kështu, duhesh me thon kështu, me një gvinë partisë, që është në rregull një farë discipline, se zban tash më kon partia është komuniteti njerëzve që mendojnë parafërsisht njëjtë. Po. Zban me dal njëri për fshi sa tjetri për lisa me fol, ha, duhet me koncentru mesazhin edhe synimin që e ki. Po kur ajo bëhet në formë policore, atëherë bëhet problematike, kështu që ata janë njerëz të rëndësishëm në parti, po njerëz të rëndësin të cilëve u ajep lideri. Aha. Apo kupton? Ty bosh, çu më thon, a e ki gradën apo nënshkrimin e Kurtit, edhe me to ti e ki pushtet. Nol, bravo deç tu e të provë biletu e lavdhu Albinin, apo më na ka thu, çfarë të këshia ka çaj djal? Është shumë insistues. Është e kesha mirë kjo. Po tash e bona me lyta, okay. O patriot. Ka kondicion, po qëro, unë besoj që në formën e vet. Unë besoj që po. Unë besoj që po. Ai nuk është
këtu qeverisë kaq sepse nuk e don Kosovën. Po e kam hollën që ai fatin e Kosovës e ka lidh me vetë. Është si këto figurat politike autoritare, populiste që e lidhin fatin e vendit tyre me vetë. Pra e mendon që i fati i Kosovës është i lidh me qenjen e tij, me emrin e tij, edhe në rast se ai s'do të ishte në pushtet këtu kishmë bo shumë ma keq, edhe mbi këtë premis, ai e ki po që shë e rezikon partneritetin me aliatë tonë, hynë në avantura të që ditëshme që me mujtë, me demek, me matematiken e ti, Kosova me shpëtu nga kthejtrat e armikut, qoftë jashtëm, qoftë brendshëm. Je para një zgjedhje që skiqore pa vlerësu mas shumë të njënë e pishtën e tetëve. Kush ta mush synin? Ta zëmë që skiqore. Te mund është pa thonë s'pëdu, unë e kuptoj Albinin që e donë, po... Shka e në të meja që mërë burë e që disin, a? Që ta të vetë vendosis, këtë folin, të knoqin. Këtu se cili ka... Të mirë atë dhe të këqia. Po jo, po flasë ka shi politike, së po du mi vlerësu si individ. Po dhe? Në përperiudat ndryshme, se cili e ka pasat rolin e vetë politikë. Këtu mës pak ti rolin historinë e Kosovës, besoj kanë Lumiri, Memli, Albini, Vjosa, edhe deri dikon Isa Mustafa. Sepse proceset e më dhonë nuk është që jenë lidhë shumë me këto figura. Të janë pjesë asaj pleadës së re, që thanë t'i hekim të vjetrit e t'i bim të rritë. Për thashin kundështar politik për gjatë këti 8 vjeqare që t'ashtu, ka qenë nështë na u patë shëndru në cak vilesamat e i, kemi pas, një mi bindën që në fillet e organizimit tim, kom posë edhe urrejtje, për shka dhe më vjen keshë, po i ri kam qenë. Kua fitove që urrejtjen? Po, tash aty gjithë shka thuej. Në parti i mama. Sigurisht edhe mrena partis, po edhe i pak noqën me qeverisin. Shka feshit ju përthashin mrena në parti? Po, kipos tash, a kipos që është edhe sot thujnë, jo s'ka luftu, jo ka qenë jashtë frontit, jo agenti francezve, jo ku e dionë se shka, dhe më thonë, jo s'ka zjetër Kosova që 20 vjetë, që unë menoj që tash këto janë elementet populistet propagandës. Po. Ku ti i danë periudat edhe thu, zëtë kur ti vetë pa të fillu me thonë, Republikën e Tretë duhet me kryu. Një e ka shpallë Rugova një Republikë, një Hashimi, në duhet me bo Republikën e Tretë, sepse këto tjera t'jën konë të dëpë. Êshtë ideja që historia fillan me ne, edhe kur populistet e kanë kështu. Kur fillan viti zero, erdha unë, qëtu fillon historia, ata tjetë më bënd të... Ose me armikon, ose dashakshin Kosovës. Përshë ta përpës, a dënë Kurti edhe ju prejma Kosovë, ku ta dënë prejma, nuk është mjemi marë mëritat krejt për veti. Po që kjo dhe është problemi... Kur e dënë Kosovën, ti dush me gjithdo kush Kosova më konë mirë, a hantin a i dajaka, në i sanë, s'ka gele. Që kjo është problemi ku, do më thonë, ajo për hirë të prejnat vjerës më dek djallja, si me re, dishtë ti mbirë. Është që ti mas ne fillan, s'pë thamë verbo, është kështu, po fillan me i minimizu kontributin e se cilit njëri, me i maksimizu të këqijat, të i hiperbolizu, të i rritë pa nevoj, sepse që Kosova ka është qeveris keq, edhe na jemi konë, ju kemi përjetu atë mund, po me thonë që Kosova veç është vje dhe është katru që 20 vjetë, mos me njoft asë shpallin e pavarësis, një farë forme, si asë luftën që lirimtare. Por, shë dhe ju i një pajtu. A dhe ju mërën aty në vetë vedoj, kënë e thonë qashtu o, se përra thotë baba. Të thashtën e, unë kam hi që me thonë si 20 vjeqarë në politikë, me vrullin, me vrullin. Maturën e ke krynë të mën vjeqet, me kje ikoni i pjekën. Jo, bërë se pjekuria politike nuk vje bashkë me moshë. A jo, a? Jenë pak edhe me përvojë, jenë edhe me... Na që këta politikana tonë jenë të pjekën, mu këtë do këtë pa pjekën. Nuk ki që shme ditë, heqë ashtu besim. Ju kur përka bani pë E vërtet, tash ka arsytime, që tash, edhe unë mui me bo plët arsytime, mui me dhe unë ty li farë fjallë, po e vetë mja mënyrë që shkjo zgjidhet, është që qytetari me umarë me politikë ma shumë, ama me umarë seriosisht, me qenë sa përditëshëm në kontakt me politikën, po një kosisht me pasë dhe një filter, me dalu propagandën prej të vërtetës, me dalu... A, tash në mëndajt juve të ju për cilë, kur për në mashtroni ju, milion pun tona. Jo, edhe është të rëndësishme me angazhu edhe personalisht vetë. Politika? Mos me mjetë spektator.
Jo, më respektat. Angazhimi politik nuk do më thonë gjithësysh me imen i partijës. Haj, qështë kon... është angazhimi jam politik? Shab dura më bohune si qytetar? Ti është mirë për shembull me kritiku qeverinë sa herë mendon që i ka drejt. Po, ku pi di që unë e di mi kritiku, po vakis di vlerësu sëmat. Po mirë dhe tash. Unë kam sëmat bazë. Kjo është, kjo është demokracia. Shqipnia duhet të budosh fort trojë shqiptare dhe aleatet tonë që janë amerikanë. Po, i paske disa premisa. I paske disa premisa. Po, i paske disa premisa me anë të cilave ti mundesh me vlerësu thash se kush është tu e rreziku që do? Po, pra, si të më prek shqitaun, po, ndokësh i keqë po, edhe të diku, une që besoj në vlerat majta, une gjykoj qeveri dhe NATO vlera, po. Dikush si i djathë të gjykon në qato premisa, ti okay. Si nga prizmi adhetore, nacionalist, me thonë, e gjykon në bi qato premisa. Pro, me qenë aktivist politik, është, në politik është me mendu, ma gjatë për politiken, po edhe me aktivizu për kauzat cilat që i besan. Po pra, mi mbrojt tokën tome. Mësë me qenë tjesht spektator, jo, po, po shme thonë, vëzhgus aktiv, kisha okay. Mëjt me qujtë. Bravo, Brenal. Kjo të banë ma të kalit, ma nice. Shpejt, edhe... A kini pas, për shemën më mledhë aty me pa nëj film propagandistik. Ta mush i mojë qëta. Po, film propagandistik s'kisha qujtë? Të kene ma qenë shpiptarët, kejtë shpiuna, kejtë kanzojnë. Film propagandistik, s'kisha qujtë? Shfar filma keni pa? Po, kena po filmat ndryshëm të zakonisht jën kondë bazum në nxarjet vërteta historike. Që i bjen? Pro, në kjo në konë, po, ku e dihune të krizat botërore ekonomike? Edhe me qka... Qka i kam bo familjeve, qka i kam bo shtetit, që i kanë pështu firmat të mëdha dhe e kanë hongër qytetartë në krizat ekonomike. A kini mësu për Leninin? Kemi po për luftën, për drejtësi, për të vendeve të dëshme. A kini mësu Trockin, Stalinin? Për Leninin ma shumë. Shka mësë ishit? Që po tabela, që u spjegona, Ljosh, jeta dhe vepra. Që të e komunë një përparsi, se si më konë bashkë në zanë si mirë i teorisë. Te Lenini. Po, i teorisë zyrtare të partisë. Kush e dojke mas shumë te Leninin pijosh? Po, ka pata që në konë pak ma shumë të majtë, e kena pasat vrullin revolucionar të një majtisti. Unë besoj që se cili i majtë në filet e ti, po, shkon ma shumë ka ekstremet së është ma... që shtojnë, tash pëthojnë ma seksi, kja revolucionar të ma kështu, ha? Edhe mas nejti të e lezu të të pëlqy me qatë sens, fillon mës me i po efektet ansore të ati mendësie, edhe ka njëherë fillon mës me të dokë që ti e ka bohër që ashtu. Ti fillon okay. Ti dokë që vi që ka e përdorë si instrument, po, të e përdorë të jetë ato si instrument, bëva ki instrument të jeti. Po, ha? Pra, do më thonë propaganda o konë veç që si, a u dushit mi spjegu filmin? Jo, reflektojshim i filmin, o mendoj që është kulturë e mirë me këqyrë një film edhe me do kohë me shoqënin ose me partnerin me këndë që e këqyrë, okay, me arre... diskutu që ka kjo babi filmin. A nëllë ke dikush atë playerin, më thonë, thum në qitë sekuens shka pat, a vish bi pa, s'kiri guzu më hullë telefon gjatë filmit, jo, kemi guzu. Kush rike për shtag? Kemi guzu, kemi guzu. Estu. Nuk, qërë, situata që është përshkruat, po. Terra të tim ka pak... Mari manga, i... Që kjo është situata që është përshkruat për jashtë për vetëvendosin. A u konë që ashtu ajo? Po nuk u konë heqë që ashtu. A u konë bukra? Po nuk me thonë që ashtu, se më konvenon për që ti pozicioni, po nuk u konë heqë që ashtu. Asë nuk egzistojnë aty do grupe si kulte, si okulte që... Me bukë si ja... Bojnë hisa dhe rituale. Jo, a? Nuk egzistojnë. Ma shumë janë që me thonë... Tash populizmi dhe mendësia autoritare i ka qëto grupe. Qikat e vetëvendosa, a ka ngozu mi fri buste për boksi botok sa sema? Në kohën grëmë kohën, në nësë që kohën asë modë, po sigurisht që i ka ngozu. Apo, a? E është dhe vërtej që thoi, ju ka bo këto sytë me flakë, ju ka kallë sytë kësi sema. Na ka shkri pjëmë. Ja, flokët, vishëshim që na mungëshin nga herë, për të bone, për kësi sema. Po, ju kanë bo të bone. A keni pas kësi që që thojnë, organizat, po shkurt të thirët e... Erdhë komiteti. Hajde. Dejona. A më qunë komë, zë... Jo, jo, kërë regull, kjo është sinë hetu e si. Hajde. Në në gjemili që shta borat për spi. Unë e mbrona në heshtje, besëm. Ja, s'ko këtu në heshtje. Jo, ko ma leja në ligje. A, një unë e përbëj pyjtja. Në gjdo përbol dhe teme me policinë, unë ju mbrojt në heshtje, për gjdo protest, që që e shvizaj dhe i të mbrojnë. Ja, të meshme i ka bo rëpa i. A ka pasë që si organizatë e të? Ja, ja. Nështë da ka pasë, për i thjertë që më konë kërë. Si gjë dhe gjelëzajnë nëse ka pasë, nëse më ka thjertë. Pa dëshonë që ka pasë, s'ka pasë? Ja, s'ka pasë. S'ka i sigurët? Ja, ja. Okej. Që kanë pasë një ofkat kundështarët e ju i politikë, për shabë hashimin, ju se keni thjerë hashime, keni thjerë në qysh
kryuria. Ku me dish ka i kini thonë kanzan ashtu? Edhe në fund e ki pytin popullit që ka pas nofken të ju. Hashimi që ka pas nofken, ka ca drejt, njëse e dit, njëse se dit. Po më nona mi shpik një që i përshtotë të pas ta mendimit tonë, ja, po s'ka pas nuk. S'ka pas. Që shi thërë shi djetë? Ju s'keni thonë, që sa i poshtër zotë di Isa Mustafa, po këni thonë, që sa i poshtër kjo qeli plak për shemëll? Pas s'kemi e të përdurë, të pak të nasë brenda. A, ju të përdurë, në me trëndofile ju, na këni shajta. Jo, problemi është që përshamo Isës i kena thonë Argati Serbis. Ah, is, Argati Serbis. Bile, e kam mune, kam janë një mbrëtest, është një pjesë ku trepqens isën e japim, trepqens e japim, parula. Pa. Isën e japim, trepqens e japim, u diskutoj ke një farmarveshje për trepqen atë kumë. Pa. Edhe është zërë më... Kushe shkryke, duna për të ndërëj se jenë, e tu e siktë. Kushe shkryke që të vi melodike? Ti, di, di, da, da, kushka posa, unë e më konë i mirë në këtë pjesë, mësë me të rajtë. Teksin kush, isen e japin të fërë. Jetë mirë Barbolushi, orkestroj, që është ajo në nërë të shratë atë njëjë, e në fërë. Jo, ato, për një me, kemi majtë nga mledhja, i kemi qitë ato idetë tona, dhe cila o përshtatë ma shumë e kemi përdurë, po të ashtë qërë, për testa vynë fraza keqi, thojnë ta anglisht, që nëzisin shpejt, po të ashtë me kësyrë dhe halë, ajo kalon shaj, sepse të shmëdhonë, me të athi remni një populli tërë që ashtu, edhe këtu, të ashtë nëse e kësyrëm që ka përbëndë sëtë kryeministri, është problematike me që ka i kemi thonë Isës, ose du të mi thonë edhe Albinit, Albinit, Isën e japim, trepqen se japim, edhe ushtrova vetë me veti dhe filloj protesta dhe mora mikrofonin zërimi i madh dhe e thash, trepqen e japim, isën se japim, e para, mdull kontra. Mu kujtu që tash përdo më qysh kanë kesh, ata përrat me e, po tash mi boni pa uz, mu lidhën në rritëm. Qysh e vërdova pas taj? Jo, vazhdova kontra, po shpejt e regullova. Okej, për lider s'pe la kalzon. Jo, s'kom qysh me vlerësu ashtu, është problematike. E për popull, shka thëjshit? Hajtë se e halën këj popull, a keni thonë analfabet funksional, për shemëll. Jo, bële, pa di kur u dollë që ka analfabet funksional. E pa të shkru bashkë në qatë periudën problematiket tonën, e pa të shkru Albini një farë manifestit brendshëm që e di kur ma pa të dhonë mu, ma dhanë dorë të printume, nuk ma qaj me e-mail, pa e amën pa kur gjohë dhe ma shkruvi për nolin edhe datën. E kamën e në shvijat tekst, edhe kërë e letëzumë, se ajë pej distancës organizative, filloj me shkru mendime. Edhe kërë e letëzumë, u pak u të rëndetëm, se ke qasje shumë instrumentalizuse ndaj popullet, qytetarve. Tu i poshje si të pa arsimum, ku flitet aty, shkru në tekst që janë 46% analfabet funksionale. Shkru në tekst, ajo është statistikë, tashme, ama problemi është... Funksionali keni qujt njështë që kanë kry shkollë... Po dhe po që nuk din me menu e kanë logikën... Lop, i bjerë, me në thonë pra fërsesht. Lop e dele, që shdu, shtje politikë ma shumë përdorët dele, i trajtën si dele. E une aty e pomë përfundimisht që ajë për një me, eshe edhe popullin si mjetë në realizimin e qëllimeve të ti që shtash si pas ti aty e në të mirë të vetë që ati populli. Ape kuptan? Pro nuk është një mardhenje e sinqert me votusin edhe që kjo është problemi populizmit në botë. Nën demokracia është tashmë sistemi ma perfekt që e kemi zbulu, po nuk është perfekti, nuk është ideali. E dopsia e demokracis edhe e votës është që ti që me thonë me votën tone e zgjedhë mashtrusin tanë. Pra që ta... Edhe qëtojën të u po, sidomos në periudat e fundit demokracis, ku viktime populizmi dhe rohë dhe Amerika, djepi demokracis që kemi qepin, thonë me fitorën e Trumpit. Njeri që pike detergjent dhe dhe këtë bënë, ma dhe në është mirë me pi dezinfektus këndër koronës. Në më dhonë, qasja anti-shkencore, anti-logikës, po filojnë me kryu realitete paralele, filojnë me kryu dy popuj, populli, ata që nga dojnë neve janë popull, kërsa ata që i votojnë partit tjera janë jatë shqiptër, jatë blem, jatë... Që shtu këni thonë dhe ju për ne? Ti si erë dhe më tha ti e emision i pushtet. E vërtet dhe, ajo ke e mënyre mire për me nëzit diskutimin politikë. Po dhe, pse dohle unë ty që jemi pushtetit? Oshtë e vërtet, unë i tërë në Albinit, oshtë e vërtet, po ti që shë dalove? Ja, realisht nuk më dohët, po tash ma konfirmove, dhe mirë që e pas nga bo këtë provëve kemë,
Masi po përgjigjesh tu mbrojt. Të tonë më i kom iri. Iri, po thamë, ju që si du. Që di figurat besin, cilin e ki ma iri, a mund është një zhjetë. Pas kujto që për zotër. Aj. Po dhe pëtim vota, as ki medalë. As vota, as shko vetë, së tu da. Ja, ja. As bën milion, diqish tonë me një farë, një farë e ka ke, e kështu që cilët, he, kë, he, kë, he, kë, he, kë. Qashtu është realisht, qashtu është... Në zero asioni si mbi. Okej, okej. A përdejtë se diqish... Të tonë me pjanje, tonë tjenë. Pfff, tonë dhe tonë, pa. Kishtë qenë mishën ata që zvëtojnë edhe janë të pak naqën, po? Mës me zgjitha rrugën thjeshtë abstinencës edhe t'ikjes. Jo, pashku mi prish? Lesi me prish, se s'është e rëndësishma. Okej. E kom ma shumë, hajde me kryu alternativ. Jo, alternativ politike, jo, po e kemi emisionin, na që e kemi një farloj qasje. Ose e bën një organizat, ose merësh me një kauz që, do më thonë, se ty, unë, kër në bindjet e mija, unë mundona me bu, sa ma shumë njerëz si unë. Po, që ashtu a thonë filozofia. Nuk rrimi me thonë, unë jam i majtë dhe me najtë në kauz që... Jo, jo, po shkaj të i bindjë. Shkaj të folj me njerëz. Unë të kalzova, qasja jo në mumbroj kritika, sugjerimi, është ma shumë, jo në ka shkiteje direkt, sa është për ata që edhe në angojë, se nuk je i vetë një pak naqëm. Ata që të pak naci, që atë zemrem është mirë me e këthuj në organizim për me bodi që ka të mirë, sepse visë tu anku, tybe nuk ka muzijët ku zhërëq, edhe është... Jo, së të tamë që pa ngonë nëllë, po prej përvojës, se cili piqëtën e politikanëve kanë prëmë tu dishka qeter, u dalë dishka qeter. E dide, po, unë menoj që njerëzit duhet me besu që mësë me urejt politikën. Politika ka më konë pjesët, do mësë dëshme se cili prejnësh. Jo, ma në del një djallë ose një qikë i kompletu unë... Po, dhe po, hajde e bojmë qatë djallë ose qatë qikë, bashkë. Hajde dhe të bojmë njoni... Unë me ty mi boja, unë s'po mujmë me femna mi bo djallë ose qikë me ty, ja? Po, a i bojmë me kësi që i kontrolojnë, që i bojnë, a i vjehve si qëmë të... Protestat kush i organizoj, ke që dilë që t'ju me do torba se e kom i torbë qëtu. Shka thëjshit protesta? A thëjshit duhet me dalë me thyj, me thyj gjoma, më lotovat kush i marëke ku i fshejshit? Shka zdiu në po bona kështë speditut me bëkëtit. Pjesa për hetusis, policis, ko ka qëkja, nuk është e atjetër. Shtu që do fjallë që e thamë, one inkriminona. Prema? Shtu që unë këtu zgjedi me thonë që na... A me taj, dronë prema, ku i jonë, jo. Kë flutëron njekë protestat, ku do? Qëtër shakom, fëllëti, fëllëti kush ju ka organizu? Zdia përden që në inaugurimin e kurtit për kryeministë, PSD-ja e ka lëshu një dronë. Një dronë e keni shu? Po, është kënë lideri supremë edhe është kurti me një uniformë. Që e dronë një? Përda, për të vyllë mo? Ky ko ka ma i shtrajtë saj që këna pasë, për s'këna dit një ozi. Kopje e lëthë, ta kësha pru originalin për shpisë, e kim shpja? E kia? I kom edhe besoj që tash janë definitivisht të mirë për me majtë atë pjesën e kauqit, kur të thejë ata e akumë... Tranohen mas Leninit, ta. I kanë kopertina dhe trasha. Jo, valla që ta fotokopju, se është një libër krej tjetër... E lidhe, ma mur meni. Se spatem, se... Mëse gjyko librin nga kopertina, që thonë. Ose filmin. Ose filmin. Që qëto i kini për me lujtë ping-pong me popull, jo, që shkini marat politikandi. Jo, mre pa ta bohorë, që ta... Qëto... Që mi mirën ping-pong, la u ku koni mirën ping-pong. Qësh gjushit njerëz me vomër, jo? Qështë do këtu një qëta shtu me ta problemet, vohë dumë-dumë o kjo? Kase, kase, opa. O tësh, zine, zine, jë marneshëm se jo. Shënë gjerë gjithë kohën. Qështë të avën voja është e zina pa zine? Glau kërë kërë pa gjujt isen me vohë, po? E pa të më poshë që s'ka shpirt aktivisti hitë se ati që gjujke. Ha, aji. A dhe? E një qështu i gjyka i vota? Pa, i keni në qëzimi, një varë gjujt me palirje që... Qështu i voja, që ka që ka ndi 4-5 shkollë, fiu, mas shumë t'i shkollë. E banë të syni. Marë pa, hongë është i të vo... Në këtë fukara lëkë, ju në gjyshit me votë të konë mi hongë. Në gjyshit me votë preshta. Me shka i preshit ju votë, si i keni pas ju laboratorët. I keni pas ju laboratorët me prish vo. Shka s'kanë bomë, s'di një gjoju, ju e një muzikanta. S'na kanë dhonë patentën. Prish si në vos nuk na e kanë patentu, se e kemi pas të vetë. Bos mirë. Falde shumë. Po, që e Valbush? Që e Valbush? Ju shka një paflok, Isa këta. Pak si Isa Valbushi, që. Ho gjele hoje, se ose vap, bravo. Gjemili pak si Ramushi, si Isa pak. Eva Edoni? Edoni si Memli, viç me Syza, që shpja shoh stilin e mjekrës. Astriti? Skoq, të nuk pi për shtatët kërkuj. Tash, pa thomi identik më konë, po si Albini, cili do këtë?
Si Albini duhet më hon ndaj kush mbrapa kuintave diku. Ama kush e thon? Ama mund kush e thon. As gërdit është me ja? Ja. Thuaj na. Sa kalumin e komës Albini? Duhet mi pas. Vo, që këto për me lynaj san parulla. Ty go ka lak me. Që, shoka qëtu mërë, të këshyrim. Mirë, mirë, mirë. Jo, mërë, jo, jo, jo. Kom që me ble milë, s'kanë gjithë. Ja kanë vu djepës. Jo, mërë, fa gjipësi, klap, estradën, telefon, bjo me kjilë e drogë, shpetë për më vynë që. Pse i gjushit gjinën me një metë? Me milë, të po është ty të gjujtë me milë, baco. Mili është mjetë që përdorët pikrejt organizatave që organizojnë protestat gjitha ndejmë botë. Po? Është shumë efektiv, se të bënë barë dhe më thonë shumë, edhe nuk të alenë shaj me të lëndu ose diçka. Lahët ka laj, fshijet ka laj. Që shtu keni vendosa? Lëndohet përkosh. Shaka që jetë është tu? Që këtu më ju këpu të rrimë në këtë kanë ta në lidhje? Që këtu diasporës pare? Që? Diasporës që më ledhë një para për diasporës që... Në këtu ko kanë të Martin Berishajt. A, nuk t'ju në diasporë, dirëshit ljupshit pare, ju... Këtu ko kanë të Martin Berishajt. Ju thëshit gjimë vendashit më në të arsu, duj me pagu, që bëba t'ju pare. Ka sa pare i keni marë në diasporë? Që këshin shë? Realisht dhe në dosje, kanë dhonë shumë pare diasporë. E, s'kja s'ko ka 200 shë, 100 shë. Gjysër, e keni fotokopju. Mas inflacionit po ka kemë. E, e qështë nashit... 200 shë mas inflacionit. Qështë nashit pare në diaspor, kalzama që të trek? Ska subjekt që nuk financohet për i donatëmëve qëtore. Qështë mashtrojnë diaspor në shkajt, ata punion gjithë ditën, ju shkollu pju para, që i thëjshit? Qërë, që ka kom po dhe pej vendeve tjera... Që këtu këtë shkru një parulla? Qashtu? Folë mërë ti, hec! Aski spreja, se me kësis që jam i zoti. Aski spray, me jetë. Kërë bënë ngëritë, ma, ki bëdo... Aski spray, ku ku molotov, urba. Ja, ja. Kërë ka shkru mështë? A keni shkru jo, a? E që është marë gjushit molotov në policinë tonë, a, jeni marë normal. Molotov keni gjuj, keni dashë i mytë policinë tonë. Ja, nuk u dekër kush për molotovë, bëse. E shka të bënë molotovë i parfuma shka, di shka molotovë i bësa, eksplodon. E keni marë për ati finlandesi, prapore. Nuk eksplodon. Ta kallë tenken. Po, tenka të luftës dytë botënore i kallë. Jo, dhe që të të sotit. Mi pas kallës të të sotit, na ishim konë ma efektiv, bëse. Mi pas shef, ha? Jo, po, aty na ishim për balje. Molotovën shqiptare në gjushit, ha? Po, së nuk u konë kur ka shi policisë dhe ajo shijet edhe sotit. E shto shka e, a, këto, për milidh, ha? Të jenë stegat. A i ki provu këto? I kom provu dhe nuk ka se në matë keqë. Nima, ha? Doko që tu ka këpu dora, se që tu e ka dora një nervë. I pas kanë volë të voglë, ha? I pat lidhë policia një nërë durë, që tu për masë dhe në konë. Gjishtë të dhe shumë? Nuk ma zanë, se e kom provu, pas pa bëjke që dhe taj pjokë. Gjishtë të lidhë. Ose me dana, mas ne kurë asë e mëzun, do lanë qeveri. Hajtë eki, nuk ka kush që e këmut, ha? Nuk mund është, pa di hava. Me shka i këput që këto? Si këput që? Si këna mujtë mi këput, kur ti ki pas që do në dorë... Sa ka tonë kjo? Ditin e mirë e ki pas, vish i dash nuk koni qetë, që mës me eskalu dhe unë amre në stacionit. Atë kanë gjyët në herë, atë kanë rënë herë policia në ekon... Po shumë besë. Po së ta dy gishtë, ama thjeshtë, ha? Na metë për demokraci, mesin pa demokraci, mëse. Realisht po, besim edhe nuk e kom kuptu kur qatë dhunën që ndodhë për jelet. Mu ka dok një farin... A kanë reja? Po, mu ka dok një farin noti primitiv edhe dhe nivele kafshërore që nuk e kom kuptu kur. Ka dole? Ja, të pas ka habit qëtu me në emision tjetër që kjo. Në me këta kina pas me apë kse Dejonis, mi alu thëjt. A i lyshin thëjt qikat para protestave, ku shama kona që tjerë. Ma o disa ma kuna. Ryse. Marak jam me femna edhe ju rritë të thojt. Ju rritë të thojt, bishysh që tu. Që më mërë kritë të të bënë babet, të thojt. Hertë durve, hertë konve. A i gara, papaj. Këta guhën të shkurtaj. Folti, shka ju kanë bo policia. A dinë me lu... A glau këtë thalu në ping-ponga? Niva, përshke ke pëllu këtë me i farveni prënat ping-ponga dhe shah. Ka s'ke në një dhe te, se ku më në një dhe one. Po... Na të kujtuj që përshkane me ngajt për Kosovë. Jo, jo, veç aty... Shahi është taktiku shtarake. Po, dhe?
Kështu që besoj që i përqa të fillime. Më mësu strategi. Masi s'kanë mujtë me luftu kërë u konë koha, po? Ta shtu të një bo taktikat për luftën e madhës. Që shtu të me sakrifiku në shahë atë, që shpi sakrifikojnë poplin. Nol, shka të bëshin policia, përsa atë rashin në pak. Që se besim, i thonë të shokëve të vendosje, i ti kanë dajak. Po, që shë ki po, une për shka këtë besoj edhe fizikut, flokëve të gota, edhe kop, megafonit. Po? Jo më konë cak ma i identifiku shumë let, edhe unë si më konë shumë i shkath me ikë, mësë më të rajtë. Kosh ikë shpetë? Se di, kosh është po, ikë si më i miri? Kom bështypjen që në vetë vendosje në ata që i kanë ikë ma shpesh, po kjo nuk përdu me thonë, u konë vlerë me ikë. Jo, ti pëtanë, që shpëtanë? Jo, nga mu, une e fajsavi vetën që s'kom ditë me ikë, se unë si kom vytë gjo organizatës kërë më kanë arrestu. Se kalaj u konë më arrestu, ki pritë pak që aty, të kanë lidhë, të kena qitë në media, kena lypë lirimin tënë dhe kështu, po realisht nuk i ki vytë kur gjë heqë që organizatës kërë kanë arrestu edhe bile në protestat më dhoja e kërë kishtë tension, e bëshim pak si me ranë. Në kuptimin që i sot besim ti ruju, mësu shfaqë shumë, mësë delë për para kështu, që mësë me mujtë me dollë edhe unë edhe ti me u arrestu se blokohoj organizimi, se me gjithat na do autoritete, do aftësi i keshëm, jo rastësisht ishim në balë të protestave. E që ajo dhuna në stacione mu ka dukë për një me shumë tension barbar ose virtyt barbari aty në policë që i kam bërë. Po, dhe s'kini qëjtë për Molotova, me gur, me seme, e kuptaj, ve që është diskutimi? A kini dëmtu pronën shoshërorë? Shteti është i organizumë për qëtë punë. Shteti nuk guzën me gabu kërshi individit. Kjo është mi shkru në akëllë dhe mi këthy ka dili. Kjo është, pi jo shë ku me mësune? Po, dhe po. Mi shkru në akëllë dhe mi këthy ka dili. Jo. Jo vetë vendosje pësë dhe? Paj, s'kisha pas qef më ndërtu në avit si jo vetë vendosje, abiden. Më kisha pas qef në më konë edhe afirmativ. Me dash njerëzit pësë dhe në jo vishë për arsye që jenë kundër vetë vendosjes. Donë se sot është fështirë se politika ka fillu me marë dimenzionet të tifoz lëkut. Edhe në studio televizive, nëse i ki po analistat, nuk diskutojmë me argumente. Kaka. Po i kanë taboret e ndame. Qka dhe që thëmë unë e besim? Nuk është më rëndësishme sepse pe thëmë unë jëmë pjesën i taborit. Edhe tifozët, a ki po, tifozët kur nuk qenë fajtorë të ekipi vetë. Gjethojnë referi pa të fojet, e kanë shqit lojen, e kanë ble një partierin në kanë ble, edhe bo dele zezë partieri aty. Mi kanë lonë shumë pare, stadiumi është i keqë, në ashtinën me lujtën ora, ku e diju në qëfarë... Kretë arsyët tjera janë të humbjes, veç loja e tëne nuk është arsyë e korë. E qështu ka fillu me u bo edhe politika që pesho si problem me diskutu në publik, sepse është nga rendje e madhe pas shout. Pra, ti e ki televizionin për show, këtu në lejot me bo hajgare, me rritë pak zonin, më gjujtë ka pak me bo. Qa ashtu? Po, kur kjo po fillon me u bo si virtyt kryesor edhe në për media tjera, në debatet politike, u bo problem sepse jo se cili e kemi aftësin me bërtit. Unë jam ma luftarak në debatë, mu së më pengon formati se nështë adhe më konvenon për vërtit të qika. Shumë i mirë të në debatët, kom pa shumë i ftaft, a i shka së të të rinë qetë, bravo. Po mirë dhe, po tash, jo se cili duhet me duru qka ku më duru në rastet konkrete. Po, se diku shumë ma temperament. Po, normalisht nuk ishdo është më leju... Ta, po pa i video që i ki gjyët me uj. Po, të më bosh. Se së dole e kështu? Ka qenë mas kamerave, ka qenë mas emisionit, po. A keni tentu si vetëvendosja dhe bëllë mu për vetëvendosja? A keni tentu me ble gazetar, analista, televizione? Jo, realisht jo. A keni pasin plan? Realisht jo. Okej, tazojmë se pësë dëja pëfiton, shka më një? Tazoj, që? Qërë? Shekullin 23, 4... është shumë mujme... Njështë kemi shkon të këfil? Mujme bokshtu hajgarë me thonë, po, në besë që keni me fitu, unë nuk presë që na fitojmë shpejtë. Ideja që është PSD-ja fitën është me fitu mas pari argumenti i Partisë Social-Demokratës që unë përbesej që gradualisht është të fitu sepse jahminismu cilësu si opozita e vetëme në Kosovë. Që tu po, bravo. Që epitetë kemi fitu. Vesh ju po, këta që jërti në Paluza, kanë bu pare shumë loqkë. Pirshojnë ka tjelë. Jo, mirë po jenë mrena dhe diskursit, për i tutën shumë diskursit populist të Kurti dhe për i tutët që Kurti pjau tur masat. Pse që ashtu i ka masën e të rua? Po, që shë ki pasët, shumica e medjave kritike në Kosovë janë argat të vëqicit. Ka montajra të analistave, të redaktorëve të lajmeve, që shë këta janë
argat vëqicit e paguën prej bia serbe, ku e di unë shumë. Se përthu, ju i bënë e që ato a? Jo, jo, ka, i bënë qeveri, ja. Po të vetë vendosja? Po, po. E që ka pëtu me thonë është që për rëndësi është njeve fillimisht me na fitu argumenti që unë për e shë gradualisht të ndodhë. Okay. Tash, vota, simpatin e kemi të madhe, që i thëtë Dardani, jemi e si në shkollë të mesme, me dhe shumë simpati, mund është me pasë, por nuk ja kena njës me kalu, halo. Oh, halo, si ja keni njës. Për me kalu, vynë besoj halo me u dëshmuna. Po thonë, pëtin me kalu, shka i bjemi bo poplit, mas taj. E dyanshme, është aja. E dyanshme, u të kalen. Po, dhe po, pëtire. Shtu që na jemi për raport recipro. Ata na votojnë neve, na e këthej me politika që duhet me qenë parazitore, politika të rritjes demokratisë. Qështë ju besu në jurë dhe të i vini ju nga njëjta shkollë e vetëvendosës? A qështë me besu? Qërë, me pas qenë tipike njëjta shkollë, në këshim najnë vetëvendosës. Voni një dalë, voni një ikë. Jo, mendoj që kena ikë shumë herët, në kuptimin qështë, pra, na kena për me përfitu, në këshim najnë vetëvendosje. Po. Na kemi ikë nga vetëvendosja në momentin matë mirë elektoral popullor të ati subjekti. Po, se s'keni mujtë më midëru ata. Absolutisht, ama jo me dëru ato si person, me dëru transformimin e një organizatës që kishë dashtë me që më komë për parimtare. Kur fillum, tu e po që ka pëndodhë mërëna, na e lëshumë pozitat tona, patëm na pozita, kemi pas, pozita drejtuse. I lëshumë ato pozita edhe fillum një rëktim të ri, i cili besëm besen që nuk është i kalajshëm. Tash edhe për shkak të eksperiencës gjatë, ka njëherë edhe jena lodhë. Jo, mendoj që sfida jonë kryesore është edhe këtë kjo që pëdën me mpyt tash është aspekti financiar-logistik. Bravo, ku me... Edhe aspekti joni kondicionit. Po, e niva që është janë ise, ku merë një që është pykja me... Ku merë një parë ju partit, vla? Ku merë një vla? Partit kryesisht financohen për shtetit, është linë zyrtare. Me liqë, shteti ju e parë k Ha, juve s'ju takohen? Jo, se se kemi në parlament. Edhe me shqyra dhe allë nëse e deni, ose besej që se deni, vetëvendosja si partisët, merë 2.2 milion euro në vetë buxhet shtetëror. Direkt nga buxheti shtetit në kontra. Në vetëvendosje, 2 milion euro? Në vetë. Kush i merë atë pare, vla? I merë organizata. Edhe që tash për ta kalze hilën tjetër të këti sistemi që i favorizon tash partit e mdo. A i kanë rogat me këta? I kanë rogat edhe kretë stafin e partis e kanë të angazhum në për ministri. Si këshiltarë... A kanë bërë edhe këta nepotizëm, a jo? Nepotizmi është ashtiqare. Problemi populistave dhe autoritarëve thonjë që të zakë jam është maj mirë se të zakë jëtë, sepse të zakë tonë jënë pak profundë. A këta kanë bërë si ata, kanë shti familjarë dhe... Po, edhe dalimi, normalisht që ka, besim. Albini korupcija, Albini zjedhë. Po qërë, pasen Verhoxha nuk ka vjedhë, s'po du me bo paralele. E bune paralele. Jo, veç me t'kallzu me një sistem... Jo, jo, me t'kallzu me një sistem kur njëshi është shumë i fort, kulti individit. Shqipni, kulti individit të vonë Enver Hoxha. Po. Nuk njëhet për nëj pasoni prallore. Por? Po, aj, këtë shtetin ka pas në funksion të ti. Aj, pushimet i ka bu në vilë publike, vila shtetit të konë. Po. Së konë prone ti private. Ska pagu për... Kerë, s'ka pagu, nëse eshe, kur t'i jetën në një shtëpi 400-500 metra katërorë në Prishtinë, në lozën tas ligje. 400 metra katërorë? Me qërë. Sa ka qërë? Po, 250 euro. Qërë, po, sa t'i 250 euro, se gjina. Për shta i këmbohën e këto? Me mujt, unë e mi gjithë një shpi qaqë, unë e kam banesën e prindve ku jetëjë, ne? Po? Me mujt mi gjithë me që qërë, isha shku e lone. Po, ku shkën më në atë shpi mërnu 500 metra katërorë, kur ta di që është Albini më edhe unë, pa parë nuk shpejtë. Jo të njëtën mërë, jo të njëtën. Aha, thashtë se për të bëhi që aty t'i në majtë për Albinin. E, jo, jo, jo të amë puna. Po, po du me thonë që është privilegjet e shtetit, dhe me thonë, nuk pesej që kjo është i etur nga për pasoni, për personali. Pasonia ati ma e modhë është pushteti absolut. A e ndrëm për këtë. Pse marë kanë marak, edhe këtë qëta shaj parë fotografi, kanë marak, bukon të parë, si në konë kërka kur të parë të njëtë, që tu kanë qëtë. Po, jo sa kë, realisht, jo sa kë. Këta tjetë që janë kanë ditë me bo, a ki poshë që kanë ditë me lëshu, me bo koalicionën, nuk e kanë synuas, asë synim se kanë pasë me bo 51%. Pa. E synimi që të në organizatave, levizeve, populliste, është shtu, vetë kunder krejtve. Edhe dikur historikisht e kanë mëritë sukcesin. Po, ka kësi njerës e kanë unin e keqë. Problem është me do këj pushtet me dikon. Sepse këj partnerët kom i keqë trajtu sepse i një vitësit në nështrum. Nuk një partner
barabart në vlera, në besime, në pushtet, në ndarje të pushtetit. Ai me Albinin i ofër ti nëse jeni në shtrum. Nuk mundesh me. E më bo Juve Albini më ofru Shakiri Lyp, a kthehi? Jo, nuk ka mundësi me ndodh ajo. A je i sigurt? 100% sepse nuk ka mundësi me ndodh. Nuk ka mundësi, ai më u thirr. Apo edhe më bëmi u thirr, ju thuni jo. Jo, jo. Më bëmi u thirr, supozojmë të kundërtën. Jo, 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 s'ka mundësi sepse ai nuk e kanë unë dura me pa, çu ai ka ndruar mendsin. Më bëmi ndruar mendsin shkon, a? Se nuk është ideja që un po hekna bën u tek kjo nuk jemi në çasi oferta, nuk okay. Ka ndodhur prishja për çasi oferta. A don Kosovën ti nol personalisht ti dhe PSD-ja? Un besoj që e du shumë Kosovën. Ç'është bidit që e don ti? Po, tu ma përcjell aktivitetin. Shpet besun aty dhe nga edhe këti ja kena po. E di, po besim demokracia përfacu se që t'hale ka. Po okay. Ki ata që garojnë edhe cilit ta mush synin ty ma shumë ka shiv lerave që ty besën. Po t'ka dole se t'i shka stafi sa në Terezi. Se? Që ku shuar? Për mas? Opa. wow. Pi ujnë, Loq, pi ujnë. Shka bot që ta, se ishi shatu balavit. Çapi kujton nulit kjo. Kjo parullat në, po ma kujton në RTK. Ardhjen, hyrjen time në lajme dhe RTK. Bravo! Mirë, këtë që të ngjyre, mi ajutën printer për që të foto? Besem, është story interesant. Qërë, bëtë sa? Qërë, një shaka bo? Qëshin ma një në televizion publik? Kadera. Kadera. Një dere madhe dhe kësi e ronë për... Po, a di që u flak kru kja qika, a? Va, vzdi shka bërë. Jo, për besë, dhe i kum kërku falje edhe aty, se kur gjithë... Po, marë vraje ti njërë, mas të e thujmë falë, se se dita që për të sharon plumin trupa. Se kum vraje. Ka qenë sjellje absolutisht profesionale. Radio televizioni i Kurtit. Sa mi thua radio televizioni? Ja i thesh i ti kadris, mas të i këti, i ati, i tashën... Po, se realisht ka ndohë dhe njëta logik. Në kryet të këti institucioni? Televizioni është bo një militant i Kurtit. Cili është ai? Rilind Gërvalla. Nuk e njeheni kështu, asë për dosë për Rilindi në Rilindi o bo, që ta është drejtar? Po, aksion, jo, aksion e ka ndodhë masë që u bo. Një ma? Edhe është bo për me tregu qatë, ne thonë kapje që për i ndodhë, ne emën të cilirin. Një, shka mundat me bo kjo Rilindi atë që përthoj Kurt? A përzihën e në redaktur? Sigurisht që përzihën. A jenë përzihë, a ke vërtetu? I kemi bo disa teste, mësme të rajit, mësim, edhe e sheshen qysh trajtohen lajmet shumë të rëndësishme që janë kunder qeveris, trajtohen me një gjuhë shumë shpërfil se thutis pëndodhë kur gjohë. Ose aksionet kundërshtare tonat janë... Nuk i qesin, a? Jo, i qesin kashi nga të me sportin. A në des, rëju me sport për një rinjë. Prej finale Champions League-ës... A rëju me sport për plasu për tokë në grekë dhe e për në dhe... Mundje pedivona. Po... A di krasta është aty, mas ne i qërpajmë në shkumbin, a me gjekë e këta, si jenë dhe të vendosë, si janë. Jo, nuk pëthomen që duesh mi bo krit stafin ti. Ideja këtu është që ti e banë një drejtus, edhe ajo mas ne fuqia për mes ti, mas ne as adi besoj... Nuk ja dit ashtë integritetin personal, se s'pëdu mi hinë hapë njërit. Në gjahën e mirë, ka integritet njërit. Këtë në regu, ata që kanë integritet, s'kanë me liju ndërhyrje. E kur nuk leja ndërhyrje, ajo ka më bo probleme dhe kanë një agjet edhe audit ose tjetrit, kush do që nuk nënështru. Ka mërmonave të RTK-s, ju këshin thonë, kajtë parti qere i gjëroni kolor, bardhezi, vish pësë dëmë. Ka që atje mramjet maturës, që tash? Po po në shtasë që shkom hi nëse pëtën me folë për që të vumë. Jo, më falë shka du shtë fristaj. Kejtë besim o që detëshin që shhi në mrena. Në RTK. Edhe unë kom qenë mësafir disa në RTK e kom di që nuk ka kontrol. Okej. Edhe qëtu në emision nuk keni polec të dera stash. Po ty nuk të shkërmenja që i vjetë dikush edhe hen pisk fillë të në emision se nuk është afermantësh. Okej. Edhe unë qatë me thonë neglijenë, se kom shfridzu, plus edhe unë nuk ishe që desh me muaj u pa one, në studio televizive, se më kanë të hirë shpesh në zafirë. Po, që shi mashtrove? E parkum kjerin në dërët të RTK-s që me dalë roja me umarë me kjerë pak. Bins, pa, shujtë strategjia? Unë e hinë amrena, jahuqa dërës, me nëzit që e gjitha dërën. Okej. Edhe e patëm për cilë para prakisht që shkëtur në intrët lajmeve, është pa dalje studios, introja. Okej. Edhe unë isha ta shte dera edhe në gova zonin e prezentusës, edhe u futa vap, hina dhe në gjys, pisho që introja është halo.
Pra mu dia kë aktivitet. Okay. U ktheva për mas, po dela i tipi, thash, o, kom e hi emergjen në emision, jam mësafiri i parë, tu folun me këtë teknikun që dul, veç janë i si shikua se ndërruar mirë se për takuomi në edicionin lëm, edhe u futa. U futa, e kryta, nuk e desha ajo më po heq, se sh, po, nuk desha e ka hek regjia jo, po tash tu dol, është një kërë një bajak i copë për rrugë e koridorit brendshëm të të kësë, vike një roje, mirë mrama mune, mirë mrama, vazhdum se lajmin e këshin marë që u hi njonin lajme. Dhe s'kan thonë u hi nëll nush, i pësë dësë lajme. Dhe më urgencë u hi njonin lajme, aty nësë ja u merke me endja që njoni e mune. Ta shtu dole të më përshëndit të atë sigurimi, që shje, a e mirë, dhe që, që të dole, ha? Ka fundi njoni, tha, a mi ka pas ka me bo mërë burë, edhe nese, hira në kërë. A hongre burë, për atë punë jo, burë? Jo, jo. Pas jo. Ke pështu? Ja, pas s'ka... Nëlla, ki harru me shkru, po ti s'ke shkru? Jo, kena shkru, bo në përse dhe, po spray, po realisht... Shfar gjyre? Shkju për do këti portokalt, ha? Së për t'ju në? Me i kapokit drejt. Okej, okay, a për që është me nga shkru di shka qëtu? Nuk jam, qërë, të na me sprej ka shkru mirë frashri dhe te uta, unë jam kona e që jemaj parullën, aaa... grafitin po për përvaj, kom qef, unë e bukur shkrymin me kime ke kam pik të datë. A shkru mirë a kesh? Mirë shkru. Haj shkruj? Qërë, tash se kam mund me stilograf, dime shkru. A dhe unë me stilograf, stilograf, a, me pen, asë, me pen. Shka për shkru? Shka shkru, e? Shumë i lumë tur që jam i ftuar në emisionin... Sa bukër prej, ma pas ka shkrimi në bukër. O... Zygen. Zygen. Po shkru, bravo. Po shkruj pa... Pa e vija, pa kështu, po jëm pak, me thonë, manjak i blokit mirë, stilografit mirë, bukur shkrimit. Ka okay. Njerë shkruj, kur jam në emisione, shkruj edhe pa lidhje, veç hatri që mi shkruj, ato blokat që i përdore, i kam pak edhe si ditarë, se e di qatë ditë që ka ndonë politikë, na e mendema të këtu. Okej, okay, shabë nga shkruj? A hiket pas nga, mujmë i fshi? Fshijet ndohët me acetan. A keni qika, a keni acetan, të thoj vetë? Apo do me shkruj për një ma? Problema mu hek, po thot. Tutën që jo pak problem. Ma bre? No. Me më shkru që tu të desh a qysh. Në ndronë se të nuk problem. Se ta kështë shkru... A di edhe një problem është që mundet me në adhim pa krytë se jemi në ambient të mbyllën. Pej efekteve kemi kalet të kësaj i kisha rujt. Ti kisha pas 4 sot? Ose kom problem se imunitetin e kom rritë në këtë tjerë. Po, një bo rëp. Po. Ti kisha pas 4 sot, për shka thonë që u lynë a Gjemilin. Si në gjitët Gjemilit, se qëllë. Turp. Ani. Rëndës, mashtrus. Ani, që për pak fëtyrë, pa e bini kështu pak... Po që më duk pak i përvujtën, kësha thamë. I përvujtën? Që me dhe me ka dinë, une punoj 28 orë në 24. Dhe në dita i ka 24, une që pa gjumë që i 7 tete. Që i këna kanë shkollë këtu atje? Atje. A je i sigurët? 100%. Ma bre. Që nuk ta uroj arsimi këtu. Unë nuk e kam problem as... Jo më vish vetë, a më buha. Jo, e di, nuk e kam problem as shtetsin e grus, e as idejnë që me u shkollu vajza në një shkollu më të mirë. Ti problem sa gruja ti o sa jo, e di, ne, ne shqiptoj të dashmi ju për zi. Grus. Është halli që është kur konsekuencat e politikave të kurtit nuk i përballon, nuk i ka mbi shpinë, ose nuk i përjeton, ma mirë me thonë, vojza ti. Pra, një muaj e gjysë të në Kosovë nuk është marrë një mësim për shkak kryenisis së ditë kurti. A që ka atje po? Ajo, ka vazhdu shkollën normalisht. Ha? Sistemi shëndetësor është në prag të kolapsit. Besim? Vojza ti nuk shërohet në sistemin tonë shëndetësor. As shoqja. Mendoj që është pak e pa drejtë dhe të bënë pak nështë ta matë huj me përjetimin me popullit. Mm-hmm. Se larkë koft me pas një krizë, një familjar, krejtë shqetsome dhe i gjejmë 100 gabime të ti sistemi pa. Shqetsore, ki po. Pa. Pa. Ata që s'jam përbol, hala me që kërë u kënë, nuk e dinë fort qka është. Se si ke thonë gjitha fjellë, kërë e konë vetë vendosje për qike në Albinit e, a pishel? Po, në atë kuas nuk u konë kreministër. Aha, ku so kreministës ka gajle, ku to ka gajle? Menoj që ka gajle. Ka gajle, sepse, po dhe ka pesh, sepse ti tash më je, i kënë dorë me ndryshu senet. Nëse pëthojmë që në Kosovë është rritë shpresa me ardhjën tonë, është mirë që asaj ajo shpresë me u përcel pak me u këthuj njerëzit në Kosovë.
Ju me ik ma shumë për Kosovës. Oho, që shpër flitë dhe 1 milion e 100.000 me metë krejtë Kosovë për kotë shkurta? Nuk e di, është fatkeci e cila nuk, tash, nuk përdu me thonë që është vishë fajë i qeverisë, është edhe fajë i qeverisë. Po, edhe. Ky është fenomen kryesisht i Ballkanit edhe i vendeve të botës së pazhvillume, pa. Që për ju ikin tash me krejtë profilet, na për mjekët për tutëm ma shumë. Unë Kosovë jënë të ikë këtë profil. Krajtë më jënë të ikë. Edhe me sasine i ikës nuk jënë mjekët më të partë. Njeve për në dhamin mjekët më shumë. Së jënë kuadrë që kushton shumë me u kryu. Mirë po jënë të ikë me qindra, mira, njerës, qytetarë të thjesht i veni. Ka problemet me stafën gastronomi. Gjithka. Cilët jam problem sepse Kosova përbohet një vend, s'po thëmë turistik gati. Që jeta këtu zhvillohet veçin 3 mujt e verës edhe në mujin e dimnit kur ka përshem diaspora. Qëtu janë ulqini me shku, qëtash me shku, jo qëtash, me shku në janar në ulqin, doko që i shku më në e katon që s'ka banor. Me shku në gusht, s'u më nëshme jetë për njerëzve. E na, edhe pëse s'jemi vend turistik, jemi të pas figurën apo përjetimin jemi vendit turistik. Sot në qmimet e banesave i kemi të koordinu me diasporën, sepse diaspora po blinë. Na jemi të ble, na që jetojmë këtu, jemi të ble banes në Prishtinë, me qmim, ose me qmim të kalkulum si pas pagës Münhenit ose Cyrihit. Po, 1200-300. Ajo nuk është me standardin. Jo. Qmimet e ushqimit, kafeve, restoranëve... Ma shtrajt sa atje. Më skovë ma shtrajt është njësoj sa atje, sepse kanë logari që vishin në sezonën e verës me punu për diasporë, sa ata kanë ma shumë parës, na? Edhe na për dëshmërinë tonë e kene me meqmime të Gjermanisë. Êshtë ka ndrën struktura jo në popullësisë edhe jetisë Kosovë, e kjo nuk peko është fenomen global, balkanik ose edhe ma gjerës. Kena mund të me rëgullu. Nuk po kena përgjigje lokale. Jo. Pro, kalaj është me thonë, po ikin valla dhe për Zvicrës, dhe po ikin dhe për Gjermanisë, dhe po ikin dhe për Beogradit, dhe për Tiranë, nëse për i kështu. Njërë po cilë është përgjigja jote, sepse qeveria është aty me një mund qytetarit kur s'ko që ja bën halin vetës. Që këto firma që po punojnë, edhe pandime në qeveri, sektori privat, po vazhdan. Po, pes. Që ato që a janë matë sukseshme. Mirë po janë me 10 njënës që nuk e kanë atë asë aftësi, asë kapital që me qelë diçkat vetën. Ata janë dorë të shtetit. Shtetit du të me u përgjigjë me ndimë. Ja, dhe kur gjëri së ka bëhet? Për besë, jo. Lona, e mërzit? Jo, mërbile, o kam doko që... Shapë doko të muzika, që ta materon të asë pas ka brabe të patu është, që ne pi sotit bujnë me mësure i sanë, se në shkollë sanë ishë. Unal muzikaj! Shpërte, Rënoft Albin Kurti! Rënoft Albin Kurti është me helem për varën e ju, jo po kretë partive. A, shapi njekin kretë, ta koalicijën, shkoalicijën. Edhe i bukër shumë Albin, për shanë zotën. Që, shumë i për gjemil, ti sërët. Që e hanë ti kështu ashtu, je i me familiarizëm e në punë atë. A që e li shkrejt e me shumë zuj qilësa? Privat më qëfarë? Shumë qilësa shumë zonë, që ju vynë qilësa të Albinit, ti shumë zonë që vili. A e ka me digitali e ka. Ja, ka me digitali. Eja, për ma për shtelë ke gotat me keset në elonit, ku përshkrejke në zyra, arran. Ja, ja, s'besaj. Si sholla nuk është në të... Edhe mas poj pishtike... Pipi asistentat. Kret asistentat pipishin. Ui, ku pipi ke këti gota, thotën. Ka mundësi se shpenzimet më njësion kanë rritë kështu mëllë dhe shërbimet të arghju kështu të i përvu një herë kajtë. Po dhe ha pije ujnë mësoj Helmun, pije shef, thotë. Edhe i herë pi Filipit, kur s'pe pike ujnë? Unë besaj që Albini e ka ma shumë si Napoleoni. Se? Që ka morë ma shumë... Arsenik nësë zga bëja, helë, cilin halë me ka morë, Napoleonit është për flasë, edhe ka menu që jo qaq njëri madhë, so që sasija doza helmit e vogël nuk e mëtë, e ka morë shumë, helmë edhe ka pështu se ka kryu kontraefekte, ka... Po vishë, Napoleoni ka thonë... Kjo është mbi menimin që ti e ki për veti. Napoleoni ka thonë me burat flisëja Shqipë, më luftëtarë të vetë, thojnë, Thojnë, a ka bengale për trupë, Albini? Së di, konë garantë. Kur si një konë mula? Një herë vëse e në konë, 2010. A din me notu? Po. Albini? Po. Me prek në për to, ka që më poshtë... Din me notu, po... Në bazeno fjellën, pishin. Politikë të hi fakfell. Do me thonë se mas jush, kur gjëtë mirë s'ka, Albini? Jo, jo, thashti, din me notu, veç jo ka jenë shumë fell në politikë. Basket bolla, din me lujtë? Sti gjo, vëllajnë, s'kom lujtë. Që që se me gzim, jo s'ka dhe vetë. Jo, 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 edhe menej që është injerant në atë fushën e... Biciklës adin... Për ditëshmëri se qytetarit është injerantës.
Bicikles, a din, a brini? Ish dosht, me dit. A gukson në akë, nina, të bu... Stop, falla. Qëtë të ma shumë, se që pas më në një. Pas ka gastrit. Shqyqoni. E kod, a din lem zë goksim që t'vja ka herë. Double. Ajo është inteligent dhe cool in t'ashti prej heri. Po, po, po. Apsha! Trenë po me ekonomizu kohën. Normal, bës para zhu. Dol, a t'kila mërzit? Jo. A t'kum sëlbu shumë? Ti e din, am kisur më shumë, se di që farë plonë e ki po, shumë nuk u nivaj. Jo, kina blej gjithë kila arsenik që pëthu, pëtë ajo... Nuk e nivaj, isë nivaj. Ja, bojmë për marak, e bojmë për marak. Për dalim të disa fotografi të shpejt atë njëllit me nëjë komentu nëllë. Ti këshur që anë, unë që këne është e njëjta foto, nuk ka këtu trika. E shkabeshet e të grumëll ku ti këshur që të ata filmat komunist? Nëse së përdo më fola. Në skutime. Jo negociata vetëvendosje, jo vetëvendosje PSD. Që kja PSD e bolla është po mje që ja keni shtu. Kona keni kryetar? Në Dardoni. Kushtu po në tjetër? Shtep? Albin? Shpendi ka qenë. Qeter? Një ko, jo, pe i momenti që jemi na të vizat. Ka qosha u konë? Po ka qenë para se me konë nam. Ja morët asaj parti, na përzuta? Jo, shkuhenëm në parti. Se përmanda, që shja paketut ju, ato asë kur ju Albi. O, rrini brevo për shkuhem. Jo, përbis. Rrini brevo për shkuhem. Po i pak edhe me kondicionin edhe me, tash, e zëja ka qushe ka një mosh, edhe. Menoj që, dhe në me kohë. Sa thëj ka Albini? Ka sona, me vizdurë si ka dhejtë, vishë që pretendon që i ka të mretë edhe din me i pas këthejtra. Nuk i ka thëjtë kështu si gitaristat që i kanë alimë. A i hanë kështu thëjtë si tipat nërvaz dhe i hajlë? Se kun po. Na kemi një unë ishtu, kur si prej thëjtë, vishë afroj, do e mgojtë zit, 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 zit. Kujdeset, kujdeset për ushqim, nuk besoj që i hanë thëjtë. Vishë e gjelëzoris është inteligent? Jo, mre, inteligenca është edhe lindun, po edhe fituhet, ato nuk më i mjahik për kushtimin që e ka posaj, për qëftë dhjen e vetë, qëftë mundin e vetë, po në fund për del që është për veti. Ma shumë e do në Albini, poplin a poplin Albini, shka ta mërmen, ja? Në besoj që i poplin Albinin, absolutisht. Albini së do poplin a? Së tash që se dënë, e dënë mënyrën e vetë, cilin po të zëpërthejet në mënyrë të sinqertë popli si kishtë dashtë mo, se ishtë dashtë më konë si me dashtë ato që të sindromi Stokholmit, për shumë. Kër viktima e dënë ato që është e dënu në kuptimin, ta shë se po flasim kësi tërma këtu. Ja, ja, për dhjetë, se përna kod na e ojo që të... Që ato dhe po tut na që din me qitë në TikTok aty do këtje. A, me qatë dhe këtune, folë më për shjeftë të dhe nga i... Po me nej që kishin me unit të shfrytëzum nëse e këshin kuptu, që ju në besoj që kanë me kuptu me kalimin e kohës, që populistat dhe këta që janë me kësi mëndësie, poplin e kanë vishë instrument dhe i të aspiratave personali. Pa, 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 pa. Vishë, me bëmi ju pa të bo koalicion me Napoleonin. Me bëmi ju pa të bo koalicion. Na kemi me mujtë si Wellingtonin që e ka mujtë Napoleonin. Albini na? Unë menoj që gëzimi kruardhë kur t'i kreministër konë ekstremisht i madhë qëtëtarë, po konë më konë shumë maj madhë kur t'i largohat për pushtetit. Kjo konë fati i krejt liderve të tjilë si kurti. A, kjo është jarë zakon shumë, sui generis. Pritjet e larta, po high expectation, bijin është gënjem të lartë, nëse ato së realizohen. E pritjet për i populistave zakonisht nuk realizohen, sepse ata ka një taktikë, zgjidhjet leta për probleme shumë të fështira. Nëse e ngonë të Albinin në opozit, aty doko të që me një gjysë dite, gjysë a problemeve të Kosovës, zgjithën vishë vynë, apo dënë. Okej. Në më dënë. Apo dënë të mi zbrit bukën, hekja të vëshën, hekja këto, hekja këto, hekja këto. Në më dënë, t'inglën bukën. Që fa shteti më është taj këkëshyrë, mja hekë të vëshën bukën, dhe me këshvillohet shteti, a jo marë, bëne bukën në kofë shizot edhe 5 euro. Po rritë e standardin mërbur, pëta e kem të vëshën vënd 40 centve, 32 cent buka, në shashtres e të nësimit. Po te, vizhdejt buhet kjo më ropi po shtetit. Ju s'jeni këtu, se juve, ja ju mërë Anglija, mi u dhejsh Anglin, ja Ameriken. O, është puna që na nuk shkojmë. Ja me ju patriot. Koment foto blitz për Nëll Nushin, kofë se ta të prej Nëll, unë jam i pagun për vetëvendosës, qërë bëca, në oksigeni shkon në li dikur, kur o kjo vakit s'mu ka kujtu? Bo vakit 2011. Shkaj ka folë, ma, atëherë ki ditë për fola?
Tërë pa ta fillu me folë publikisht. Po, se si e kolonë, ke pa di shatë ishe. Sa por e ki fitu a manë manë bile? 778 buta. 778? Në ku kumpore modhe. Ku shoqë kjo qika? Kjo është Raimunda. Edhe kjo është Medvendosja? Edhe kjo është Medvendosja, po. Ku e ki një lënë paret? E këmi që u Medvendosjës. A je i sigurt? 100%. Unë si ku marë, zi, të shëtaj, në kontë të shëtë. A që pasë obligim, a i ke që me vetë dëshirë, apo me... Me vetë dëshirë, se në aty e më shku si vetë vendosi, nuk e më shku... 770 euro të bia, albini, pëncilët, me që ato përështë, këllë dhërën e... A e me pitë dunë një lakë si se a ba? Po. A pinë alkohol në albini? Po, me. Që... A një fëtyrë në ka që pinë tomel të shpanive. Qëfarë, pinë shka... Lonzave. Shka pinë, shka pinë. Birë, venë, s'ka në i... Që... Nësë e që ka shije në atë pjesë. Ka shije. Kur pihet, që fa gjuhë e folë? Gjermanisht. Ja se dhije. Noli, hajde, foto tjetër, ta këshim shapela qëtë një. Që e pësa, që kja bluz ty t'ka hije. E, ka ma lodi unë shpe. A po, a për shkapi përdorë? Kur t'lyme, kur të fshimi shpine, a din që janë këto... Që një kina domajica që si gjuim kur. A, ura në për të cilën kalot, nuk duhet më pështy. Ja, s'py pështyju, ne. Aloj ka me mjetë që e përdori. O, kry, e vesh ka herë natër, po, në për shpje cilësh. Okej, foto tjetër. Shosh kjo? Këto e mbërtestat për rëzimin e rektorit në atë ko, kër i pa të dolin publikim falsë nëse ju kujtohet. Po, plagjatur t'i shka u kërra. Mendoj që ju kuon prej protestave të pakta që të cakun e kam rri. Kuon shkarkimi rektorit, rektori është shkarku. Se në Kosovë jo me qindra mira protesta, cilat së kam rri rezultat shpejt. Këtu kemi qenë shumë të vendas, që bishe kemi flejt aty. Bravo. Kemi bo aktivitet e pishen një është astriti këtë dehari, rëngjinovci, është qaj i pari. Plot, si sot... E juve, kush ju ka jap licencën juve vetë vendosjes, që ju i vlerësoni kush ato bo mirë kjesë për Kosovë, ku këti marë ju këtë licencë? Kjo vjen me bindjet që është tash maheret, populiste, ku ty menon që e vërteta historike është e jotja, edhe kush do që i del në rrugë është kundër historisë, praktikisht. E du më thonë, ju keni atë vullin e patriotizmit, na popële joa. I besoj që jemi silë pak në qatë kohë, dhe qatë ojën dome që jakemi... Për pës të reklamave që keni pas interesantë të këto parullat kreative në për semafora, senet, që aty ka pak kesha me ju, se për ndryshe non-stop më keni dhim. Foto tjetër. Êshtë frutë që duhet me kalu. E që shpëm shyri në të atë stafi që ka plët vetë vendosje këtu. A që shpëm shyri në të amu, zdin ma kë plaki nga vetë vendosje. Këtu është një aktivitet që e kemi bo shënimin e... Qa me thonë, spastrimit etnik të verjot Kosovës. Nësë i kujtojtë, vitin 2000, ka ndodhë atje një masakër për struktura paralele, ku me 10 mijëra shqiptarë i lëshojnë shpite të tërë. Edhe qëtu në qëtë prësterë që e kemi në gjitë, ullhetë si asoj fushate së pastrimit ka qenë Oliver Ivanovic. Që ta pa që avdu, Albini? Kur të mas nejë tha që ka qenë me ndje mpret, edhe me kundështore tha ka ditë me bo dialog. Unë e di që edhe pa ta shkru publikisht dhe bashkë i pëtë shakta aktivista, se bashkë me aktivista, kemi kjo djali që është këtu, kjo është tash punën në qeveri, dikon, shiltarës, diqka. Nuk e di që është njëhen, se unë i kuptaj, mundët me bo ka përsime njërin politikë, se adem, ka pak aty edhe logaritje, kalkulim, po nuk ishdo është më konë në mënyrë kaq ekstreme, vetëm për një interes partikular të momentit. Edhe kjo më bënë prejk se është kalujt me ndjenjat njerëzve. Na kënimi mobilizu njerëz me këtë kauz, njerëz që si kanë ndarë të familjes të në, si kanë shpijat të në, edhe për një moment agresori bot hero, veç pëse ty për momentin për të vynë, është problematike si mendësi. Se, dhe më dhënë që ajo vullat që pëthu ti, pita kanë ati me ta shpallë trahtarin hero, tucin trem, ku e dhjune. Qështë si u vjek e marra juve komplet edhe ty, mësmi në ndërru flamurin edhe himnin e Kosovës, su qashit ju, si e thmi dvëgjel, janë asë qohëm për flamur, u bot ju. E kemi bo në formë proteste. Ju bot, me vlerësua. E kemi bo në formë proteste, unë nuk menoj që realisht dikuj i ka pëlqy flamurin si duke. Se është pak edhe estetika në pytje. Po. Ka qenë shumë flamur qip, le të themi. Hajde me qëto kombinime, se ka posë shumë kofizime më buaj flamur. Zbën të kuqen, zbën të zezën, zbën të zbën ato, u dalë që ajo që ka u dalë. Po, dhe? Po, me kalimin e kohës nga dhe sajë këmi qenë vetë vendosje, pa të në fillu
me dosht me reflektu mbi këtë qëndrim, se tashmë ishë fakti krym, na s'kishim me ndru flamurin kërë të vi. Po. Bilen momentin e por që ne jemi dalëve të vendosjes, në seancën e por parlamentarë dhe deputet tonë që i kishin dalë në atë ku, ngritën në këmë, edhe nuk i keni pas të panumër të apostimet edhe deklaratat e vendosjes që ja trathartë. Po. Po e di, ba, ndërko, me fitorën e ty në zgjedhjeve, këta sot ngritën krejt para flamurit, bile këto kujgjezi e ka ne krejt. Po, a që të rëndë malit, e ke dol njerë këtu, ta shë është kërpën në që. Na dhe, në qitë kapacitet, në më mujtë sa ma shumë flamuj me bo. Qiptarve malit zi, qiptarve të loginës, për ti mujtë do pytje, si shtet, a ki naft në rëtok? Dej që tash jo, jo. S'kena zilë. A ki 100 shkencëtarë të kalibrit botëror që i prodhon çdo 6 muaj? Fatkeqësisht jo. Jo. A ki mjek kalibrit botëror që i prodhon çdo 6 muaj? Fatkeqësisht jo. A ki atë qontën bërthamore? Muin me pas qepi pas, po jo, se kemi. Pshele ka qepin. Jo, qërë. Edhe rri për krah aleatve që ta kanë formu shtetin bashmeni. Kjo është projekt. Shqiptaro Amerikan, Kosova, o shështu e, po pajtonë është deshtu me mu? Po pajtonë, a... A, po është ka tha që tha me poplin së prishëm kur, sënë që e kemi ditë na, po mje që na tha dhe Amerikani? Urë, së dhe marte. Fatkecia këtu është që... Me poplin Amerika së prishët kur, se e din, naturalisht poplin Shqiptar është një njës Amerikës. Fatkecia këtu është që kjo që ka qenë fakte mirë qenë gjithmonë, ka fillu ka pak mu lëhatë për shka këti populizmi. Pa. Që ka bujnë këtë liderët populistë që thandej në përbot, gjdo sankcionin ndërkomtarë, gjdo kërkese për kompromis për jashtit, ta ja turin popullin. Ja, popullin është popullin vujtën, po është popull që vleshtën. Ja, unë kisha shpresu shumë që qytetarët me gjyku drejt edhe me po që nuk rrezikohet krejt partneriteti jonë disa vjeqarë me këta mesjë të ndërkomtarë që kemi qëtë më pinquit, për që kryetari Leposavicit me hinzyre. Po. Më thonë, këqyre dëmin edhe këqyre dobin. Po. Zvet Kurti që do këtë që është i pa kompromis, aktualisht në pushtetin e ti, mërëna pushtetit ti, unë bo me 10 kompromise. Halli këtu është që këj po dënë me nashti në konflikt, që kjo me dalë si një ullheqës apo kryeministri kohëratëve të konflikti, se që ashtu të vinë këtë mediat botërorë me t'intervistu. Kur ma shumë intervista ndërkomtarë s'ka pas kryeministri, e kur ma shumë Kosova s'ka qenë në headlines të media ndërkomtarë, për të keqë. Oke, pisho, për cili. Se korënë si pak edhe që ishë për delë. Po, normal. Ku delen headlines të CNN-it e me t'kap me përmend Kristiana Mampur, nuk o bashmirë. Nuk o bashmirë në kontekstin që, do më do, mas Ukrajinës, ne jemi vend i dytë votër e krizës. Po. Êshtë fatkeci. Votër eventuale, se i kemi ikë. Po mirë dhe vishë kemi kalu nga dialogu që po bëhet për pajtim, në një farë dialogu për menagjim të krizës që është viti 99 gati. Po. Mas shlirimit. Po. Nëllë, pëse se keni përvu dashnime në gjallë, ju politikanë në popullin tonë? Ju na keni da, partit, tonat. Se këmi da nga partit, partit e kanë do popullin. E vërtet, edhe besoj që gjuën e urejtjes dhe të linqimit e ka pas, e ka shtivet vendosja në diskursin publik. Edhe ti kishë kruun, me sigurit, me për Facebooka. Bile komun si që jem viktima ma e madhe e kësaj gjuës që bëvakia dhe unë e kom përdor një kohë. Po, a, për ta kumë atë është për të shaj gjinja sonë të që të shaj... Jem ga e provoj my own medicine, që thonë, hapin e vetë. Po, ta shalë, aty ka pas... që me thonë, sasi, dikush e ka bo ma shumë, dikush ma fakë. Beshka, kjo një bobre ju njerës dhe në për Facebooka, të shaj, pishpis. Bile Facebooku në politikë, vëtë ndoze e ka shti. Faqet Facebooku, partit politike, s'kam posë dhe jetë. Facebooku ju bo për marmer, për dashurimer, su po marmer hi me shajt. Po që kjo dhe është rëziku i mjetëve që njerëzit i kam përdorë, i kam zbulu për mirë edhe kam përfundu të keqë përdorë. Halo, kam pjekët që më tha, kjo është emision i Albin Kurtit, mu, të emisioni, i shite në Ndemek. Ajo, kjo, vesh mi do taborët me Ndemek, që më lëgaret që më ki kështë në kontrol. Në kontrol. Edhe kjo debati mu në sfidan ma shumë kërë kom përbalë një kundështarë, kështu që edhe mës të pasha, për të paraftirej si tjilë që më kërë ma energje. Po ju kini të keqë unë e durova, besem, që këtë emisionin. A kemi mo foto, dalë pak të, okej, shko kjo? Filet e para të aktivizmin të temi, më konë fotograf. Që aty bilion me kamerë, ju më fotografu, këm pas një farë pasioni, me thonë, për fotografin.
Edhe atëherë kem pas një aparat personal të jam, nuk unë me kësi bateria kështu digitronit. Po, vla. Po, gjaj vjetër. A, po, ose 3A-ja. Qasti, krejtë vë dëndohë që o majtë në qëtë aparat, kështu është një farë video, një djallë të arrestu, pak brutalisht arrestuat, unë jëmë të e bujnë qizimin, në atë ku konë virale kjo video. Sa të kisha bu pare. Sa të kisha policinë e shtetit tonë, filja është të taj. Tepe, hajtë shkollë Amerikë për prekje policinë. Unë të regova, dhe una policisë duhet më konë proporcionale, proporcionale dhe nuk gudzon policia me gabu. Qytetarët na mujnë me gabu gjithë ditën. Po, a? Gjyqimi edhe të matë. Me shkutit e ftyra atë, ata shkërë që shtu rrit, a? A i kishem ata... Që i parë unë i pasi me mukone në polis, me marti ma bote ftyru tim me kërinë. Qyshen ata British Guards. Po? A i kipo që shrin. Mu në shup lak mja lezë dhe a i nuk livrit. Se është detyra është të forë. Ku asë sukses ju si protestus mi shajt polisin edhe mira shup lak? Pak e kemi shajt polisin realisht. Kemi munu me... Ja, ja, ka shajt atë Albini, si ja balë... Që që thatë atë... Majmun, i thotë, po... Majmun! Ato jo mësë i dalje... Në guda, ja. A i që ashtu e besan... Rëftë Albin Kurti, prej në atë opozitave. Që ashtu e besan a i realisht, ato i kalëshit pak. Ka dalë pak pivit. Në që se kumpri, që e lep do ka shumë të sonë të Albinin. Glaukin pak se përmanë, që atë dejonën... Sot më në të kalëzova për nuk ka një asë dytë. Sot me dalë Glauku për vëndosis, nuk jemi sigur që asë shoferi ti del me ta. Po e ka fletë, marë. Sepse krejt partija është të koncentru me të nishi. Diaspora, mësë që qërë një para partive politike, se këta ju mashtrojnë, thojmë, këtë bojmë një kërë avi bokshtu, rrugë një pojatë për veti, hajde bërë një shkollë të fuqishme, hajde bërë një spital të fuqishme, diaspora, ju fitoni. Nëllë, vjenë nga një familje të rëzare që si e këtu, nëllë, një nga familjen, familja Nushi, familje Nderune, që kanë donë shumë, pa e zitin shaki pas? I lakë, qëta Nushi jeni. Oke, që kjo kush është qëtu shpet e shpet? Si jëmë unë, vlau, nona dhe babi, një foto e rolle ju në e përbashkët kështu se me thunë drejten, që ka nina pak më bërgjët për i familjes është që për i aktivitetit madhë edhe ju kemi shkaktu probleme edhe jemi do pak për i të nësë. Nevoja për sakrifisë... A do mi akuzur e sa më babën tonë? Të partë e kanë... A kine i akuzur? Një pishmonë e komune me kshila... Që të ka boj ty, jo ti ato, a? Joj, vazhdimisht kemi marë kshila, kryesisht nuk ja kom përfil. Okej. Që unë mendoj që është e drejtë, sepse kër i ri, e pak ma rebele edhe se cila generati ka ato të rejat që i sjellë për kohën e vetë. Një pishmonë e kom që se ku mësu një instrument për katësisht gitarën, ko gja u mundu me mështi mi mësu gitarën, e sot jëmë... Ti e bone kryte forë zdua? O, kesh dhe mel, zdi që ka u bu, profa, ke i kesh, zdi që kam piano, nuk më shkoj ke që shduhet. Mu kompleksova. Ta shko aty të Albini, me tef, që shti bjarit, me knu, me knu, kom qef shumë, po nuk muj me knu pa instrumente, mirit, për shemull, e lo dhe mirin, si kjo i mshon gitarës e piano se krejt. Që shi në mësu këta, nuk thot ekzekutojnë e piano, po i mshon, si në mësu më vetë bëndoshe, mshoj, kale, qupoj. Edhe i bjen gitarës, e thiri shpesh sërët kemi neja, 90% kohës vjen, po kur vjen në herë, knaqëm. A disha i keni bo ju rinia, Florent Nushit, konktarit, pi top këngëtarëve shqiptarë, e kini ditëru njërin medal jashtë. Se ka këmu këngë zgjedhë në Florent Nushi, një këngëtarë, madhështorë në Amerikë, e kemi pasë në oksigen, dikur kemi qef gjethë, mi pasë, a që ka kë, edhe të folën në zonën e kisit ti. A i më thëtë gjithmonë qëtu, a i ka qef unë me këmu me të vazhdimisht e sartë, ka më ramjen të përshkoj, liherën e fundit kur ke, mu më vje marrë medal aty pëtash. Jo që më vje shumë marë, po tutë nga që zdi ka shqiti. Ma jemi të marshëm sa gjomën e keni thuj sa senin. Ja, të me maska. Jo, është puna qysh më thi, aj të knu, ma bëjke, qështu, unë i dhesha, jo, s'vjen shpreje, jo, s'vjen shpreje, hec mërë, hec ta, hec, s'vjen shpreje, dikur pëtha, o, bima telefonin, jem ka të thamë, si më ka të tiri me këtu. O, ndi a boja, s'ka shana, se kësër shapi marës. O, tha, bima telefonin, si më ka të qëj me këtu. Ka një e kam, agjen, dajen, halën, tezen, krejt i du, po me agjen që është ma i rio pi krejt këtëne, na imi rritë me një shpi. E dhe konë ma interesanti se me umarë me muzikë, të bjenë të lifarë për i pecije, unë haloj, kujtoj ato në netë kër e kemi pritë në shta krejt shpia, kër u këthy, në ka kazu, qësh ka kalu në muzike. Do me thonë, edhe tip ma gazmor, i kënimit e kështu që është pjesa që mund pëlqenë shumë për i tije, besoj që e kom pak ma të vequmë. Lëshkë, letë falja prej Kosovës. Në me i. Shumë falja, letë. Edhe buqës, edhe jonit dhe malit. Buqën e ku pas shoqet klasës kërëve. Po, po. Shka do është ta qëta me thonë, ja kom botë dy pytjes, normal, të aty për aty shme, po du mi përsërit vetë vetën. Burim Ramadani sot njave, veta, edhe më lapështype vetë vetë, dhe është sa djali me qëmë që jam.
Çfarë ngjyre ka Kosova, sipas Nalnushit? Çfarë ngjyre e sheti Kosova? Me thonë si ngjyrë pak si portokallt, ka dielli, ka shkëlqimin, ka pozitiviteti, ka drita. Mu që si vibe që thonë me. Okej. Çfarë erë? Pavarësisht që e kuqja është karakteristike e Kosovës për vite, për shkak që këtë kohën përpjekje për shlirime, këtë kohën agresion e kështu. Për qenë përshkrimi. Po besoj që me shku ka pozitiviteti, s'po tha me kalta ta që konsiderohet integrimi evropian, mu bo kështu formale. Po, vishë ti që po, ma shumë ka djeli, ka e ardhmja, ka... Ka energjia, ka... Diçka që i ngro krejtë, se djeli në ngro krejtëve, në ngro njejtë, do më thonë, nuk bën dalime as fshatë qytet, as rocë, as qini, as kështu. Bravo, Nol. Edhe, qëfar arome ka Kosova, si mas teje? Erë, arome. Buri bi ka thonë arome të lulleve, të rëndafil. Ti? Përbes në pedina i diçka që ish mujtë. Mire pas ka thonë bërimi. Ashtë pak era, së përdishme thonë, ati kërë e prejmë barin. Që është një farë era... Freski gjallëria, jetë. Edhe ki bo diçka, edhe jetë, edhe ka orë një kota, ashe ki kësit, ka del bari ri, pra, ndrojnë gjeneratat, a i vazhdanë me urrit, na mirë mbajmë atë bashqë, atë tokë aty. E kësha lidhë që shto në shta, me natyren apo me jetën e... Fshotin si edhe prodhim, edhe gjallëri, edhe kështu. Nëse vjenë në poshtet, a ki me kesh përdojrë dishka? Se kom plan. Me orë në poshtet, a me kesh përdojrë? Me kesh përdojrë. A ka mësime të ndryshu planet, me janis me kesh përdojrë? Qërë njerëzit ndrojnë, unë e zdu me dhonë kështu kësi... Ndrojnë në seme... Pi bjenë thuti, po thamë që i bëva ki kesh përdojrë, po së pëdu mu buaj politikoni bajat që thëtë kështu, unë kur nuk të tjave kështu... Po nuk ka përgjigje e zërsh, me më thonë... Kesh përdojrimin... Mena që unë kur zdu mi kesh përdojrë, thuhë... Unë besaj që mu kam bu mjaftushëm vjetë në politikë që mos me kesh... Edhe s'kom kesh përdojrë. Nuk ka nëj motiv, s'ka shansë me orë nëj motivi t'il, që mu kam e mështime kesh përdojrë diqka, sepse asë nuk jam i e për mas pasunis, jam modest edhe në kërkesa, edhe në qefe. Bëj qef me ajtë sa kam mundësi, edhe e shijoj atë pak ose shumë, ose qka do që është qatë se kam mundësi. Kërkesa fundit është, mas e kena mi plëcu që ta, që këna. Po që una me? Që këna. A për tu të gjithë që una? Që s'pëlqenë orkestra? Jo, që m'pëlqenë bimar porët. A, ja, se në kase, ja. Ti shitko një shteti marë, që ta muzikon dhe që pishe qëtu, edhe pak tjerë, pak në për Kosovë, i kështë thonë rokë kitë shtetit rru një muzikën të shëruin. Unë e kom e knu një kongë që e ka knu Ogja jam në Naime, në Plaka, që mu më lidhë shumë, me ato se ma kujtën që atë kohën e para luftës pak në Gjakovë, edhe është kongë e Gurbetit, Ogja është në Gurbet, nana ti është këtu gjyshja jeme që na e dojmë shumë, edhe i lidhë disa pjesë të jetës të me mërë në qëtë në qëtë të këtë nukë. E kjo është për njerëzve që e du mas shumë ti, do më thonë, nësë habet një pej fotos se i ka 83 vjetë, do më thonë. Unë kur shkaj me gjyshën vene, më thonë kjo nana, apo ju, adin? Ashtë gjyshës i rritët pak menja, normalisht, po dhe s'ka faj se është zojë edhe du shumë. Fala. Fala. Nëllë për të presë që tu për largona, kënës i zotni i për të fejnë. Hajde, sholla nuk i kërës këta që morën me shumë. Në është si ta, jo. Edhe ta që se u Jetoj larg, kotë së koti.
qenë më nënë qërshia A ka pramirë të këte shtëpia A do qenë më nënë me hari Ta këto shpinë njëllë më i pari A ka qenë më nënë qërshia A ka pramirë të këte shtëpia A do qenë më nënë me hari Ta këto shpinë njëllë më i pari S'kam qarë pa të përqaf. Që kjo është? Hadë në Gjakova! O, emocionova, besim. Kom dhe në kam dridhen. Pse? Êshtë kong që për në kom fmi, më kujtojt me vlon, lëshun në radio, që të kong t'ja kena ples vajit. Se qërë, mas luftës, kër dollëm, s'kishim kontakt, s'dishim ku është agja, se që loja t'i lufta në Maqedoninë, në zoni. Kër në ka orë një lajmë, thanë, në Amerikë është. Ehu? Lërg, Amerika, Amerikon, mas luftë, zëgonë edhe ma lërgë, si shtash. Edhe ma lërgë që New York, e është Amerika. Edhe në udok që di, sa e kon njeri shumë i letë, me shtës një me vete, ashtu. Që kjo është fotoja, dhe më dhonë, me njerë, fotoja e parë mas luftës, e jemi. E shpis. Është të borë i shpis, një vetur zastava, këtu që e kemi pasë dhe i vonë, dhe se di, u konë ko me shumë emocione, ha? Plot njerës të vumë, bërën shumë dame, por një farë shprese që Nuk e di atë kohë, në konë gjinja gatshë me përnu, s'po di, 48 orë, 24, me maru shpia, ura, shka dush. E qëta politika do të mëngjallë dhe herë? E vërtit, që emocion shoqënor është mirë me mëngjallë dhe u emocionova. Tonë këtë talent, sa bua, djema, këno i bukër? Tonë këtë talent, qëfar bisede, elokuente në bisede, asë supreke që u mundosha me sulmu, edhe me këmu bukër, o gjina ti me s'mi pas bjerë një kurti. Bakshish, shë pas në maqtu? Ha, që e blene është. Emnin e mbjamnin e bujnë e mushin njerëzit. I kemi diçka të caktume, para prakisht, që s'jasë në kanë vetë për to, po... Nëllë, po është besëm. Ato i mushim në gjatë jetës. Klumë të goja, im kënosh mua betë, a do më shojtë vetë me veti? E kom krysh, a kom pasë, ndo. Masaj mas emisionit? E mas emisionit, ja, do të masaj me të lavdume dhe me këshoj mjerë gjithë shka. Kështu vetë me veti, apo dhush, ka bona që erë dhe... Vetë me veti, foli, sa jam që do. Qitërsanim nga të me të vishëm nga më nëj. Që ato a kalëzën e shapa me nënë, se ju të vetë vendosis ju... Yes, që më të menu nëjës në keshë. Arbeni, më ka bo pares një pytje, tha vetë ku i kanë fshe këto gaz lëtësjelsat, dhe a kanë mo? Sjenë ato s'ka gaz lëtësjelës mo. Ku i fsheshe? Ti personalisht ku i fsheshe? Bo, në s'ku më pas nevoj me më shefë, se si më hinë parlament. Po ata që e dinë dhe ata? Ma ata o mirë mi vetë, se cilin po
besoj që nuk u kone problemi ma. Në për trup kërësoja, po, se s'ki pas mi fshen trup që tërkuj. Kush i ka pas flok ma të mdoja në flok? Kush i ka pas... Këpucat ma të mdoja nërse jetla, qështu. Kush ka pas palj, kështu të din barkit. Po. Te kërthiza. A, të ishin kohën të nikja me sarandën depotete. Këto ka i tenk të këshin shtima ata. A ka mundësimi mu shqita për marak? Hajde. Êshtë freestyle. Veç për flok, se qikat jënë në diet, gjëna i Zotit, qëfar këngëtare, gjëna i Zotit, gjëna i Zotit, jo, pëse shqyqyr që i kemi, po kur i shohim, edhe me këta muzikanta këtu, kur i shohim gjithë kush të bu muzik, e të unesh ata standardet, edhe shteti, vi që rinjë, thëtë këtërin e përda, ku qkojnë ta me kënunja i filarmonia, i zënë, bravo, nja knaqet, bravo, e nuk i lirojnë pitatime, vësa hishtë ta mësë mi liru. Këta që e fliqin muzikën të atim 6.000%, 10.000%. Se pasojat jënë të mdoja, kime në lezu shë e ka shkruun. Balë për mundon e më foli, shkreti se unë për veti një se lo. Oho, rri, të le farzanatit, ja për të di me punu që lo, apë të di me punu lastra punushim, apë da shetë së për shkreti bëj. Basket, matematik, ujë basketi ku ka cof. Nësim që farë njyre është e Kosovën? Urna, Gjemil? Që farë njyre është e Kosovën të? Una? Për him. Ose që farë arome është partijet? Duhëm. Duhëm e hajnis, duhëm e servilite, filën një e në servilve. Duhëm e amatorve, ka njës që punojnë në fabrikë Mercedesit, a mentalitetit e kanë që nga punojnë në fabrikë që dhe përbende kjo stokë fërla, Zastavës. E, kësit punën e në Mercedes, e ki mentalitetit e Zastavës dhe atër i mirë bëfsh. Besoj që mui mu përgjigjë, si shpejt. Ajde, i të gjitha kohërave, shqiptari më i malë, qërë, nëll, kjo është pak indikative dhe pi ngushton njerëzit, fuj, tre emna, shruje njo. E di, po, u munua si shpejt. Bravo. Nashtë Adem Demaci. Për arsyen. Po, që me thonë, jetë të tërë sakrific. Okej. Edhe një kosisht, të me thonë, bëtë sa Adem ka qeni arrestum për servisi, kështu? Po kur nuk e ka zvëglu, s'ka pasur rejtje për sërbët. A edhe pas viteve të burgut, ka përpozu Balkanin, për shemëll, qysh e Balkani duhet me jetu me një shtetë. Mun pëlqen si vlerë. A, oke, e njërit. Unë besoj që Balkani duhet me jetu bashkë. Bota duhet me jetu bashkë. Bota. Po në atash po flasim edhe në kontekstin tonë. Si pe pikës ku jemi sot, përdo këtë shumë e pa mundu, më besem, po si synim duhet më konë edhe i shoshnjës tonë, edhe i shoshnjës në Serbi, edhe në Malëzi, edhe atje. Bota, globalizimi mrihet që shpelypte, ku të civilizohet këtë bota. Po mirë dhe vështë... Jo një pjesë e civilizurën, një pjesë agresive më barëzit. Pajtona, asë nuk duhet me qenë qendrë dhe periferi, ku ata në shfridzojnë neve, e na nuk mund kërgjohë me shfridzu aty. Duhet më konë bi premisat barazis, të respektit ndaj kulturave të ndryshme, se botën këna me do bashkë. Po, pra. Nasë mujna me shku me jetu në Mars, se pëmdo këtë që është e mëndshme halo. Për momentin. Për momentin. Kështu që... Këtë ngritët nivelli i kajtë popujve, atërë se... Pajtona, po, hajde ta mbojmë si andër. Ta forcojmë në herë vetën edhe ti nërëj njërëzit që nga ka një. Në regullë është. Okej, Adem Demaci, politikali shqiptari të gjitha korave si pas Nol Nushit. Pe thëmë fan Nolin, edhe përshka këtë emnit, pësë. Po, ka qenë edhe i majtë, dhe me bindjet majta, edhe ka qenë demokratë. Nuk ka këshyrë shambull mi arrestu, mi përndjek këndështarë të vetë politikë. Nështë ta përqato dhe karo për pushtetit mas 6 mujve, sepse ka besu në vlera që, adin, nëse ecë, kjo që ka pëtë amune, ecë, nëse ecë, largohësh, pa nëj, nuk e ka marë pushtetin me veti të u largohë. Kuptova. E ka belshu. A ma mirë me ikë vetë për një rethi, a kishef mi dytëru që atë rreth me ikë për teje? Falë pytje jashtë. Jo, më besoj që me ikë vetë për rethit nësë së të pëlqene rreth. Okej, vazhdo... Morët kush problemi, edhe Tefanoli besoj ka dhe vlera tjera që në ka prezentu... Në përbot. Në përbot, edhe me botën, se përkëthimet e ti... Poliklot 7-8. Poliklot multidisciplinare, kompozitore, shkat dushe. Kaj. Sportisti shqiptarit i gjitha kohrave, si pas në Lushit? Kisha shkru Lërik Canën për shkak që është i kohës teme, e kum përjetu, do më thënë, Lërik Canën, edhe nuk ka qenë se një si futballer të mirë. Si teknik të mirë, ose diqka. Po, qysh njëhen në botë shumë, kënë Gennaro Gattuso, nuk u konë e farë futbolleri. Pa, Omar Gattuso. Ose unë jam me Romën, De Rossi. Po, për herë që hupet. Falim dhe. Që se koj fotëm do këtë baka, a ja kumë dherë njëllit a jo, në Romë, që e kështë pas bo për stadionit. Jësë, është në Romë.
Nëse është në finalës fundit. Në finalja në Romë, ku ke Bukuresht apo Budapest? Lëriq Sona është për ato që ka dhënë fushë edhe për vlerat që i ka pasur, që shikimi pas. Shpirtin luftarak po, në lojë. Ajo ka rëndësi për motivin që edhe ai që është më teknik e më egoist për mushet me ato vlera, edhe Emon është amalgami i grupit. Bravo. Edhe u kon në fazën ku Shqipnin e kom këshyrë, do më thonë, këtë lojnë atë vendas, dhe iso kualifikunë evropian. Edhe kom një ndër përjetimet e mija matë mira, do më thonë. Good. Jetës. Këngëtari shqiptari të gjitha kohrave? Qërë, unë të s'kom qare pa shku o gjëntem, se, shme thonë, unë për një me, jo pëse e kom aqë, po unë mene që është prej vokaleve matë veçanta shqiptare, po nikosisht edhe prej artistave matë veçantë në kuptimin e nuk ka knu gjithë ku, nuk mundu me majt një farë standardi. Jo, mundu, nuk ja ka mujt pjesa materiale kësaj pjesës shpirtnore, unë e sho. Aja agja em, kur kënën, a i knaqët edhe vetë. Po. Folti, folti, erisi muzika. Bashën tem jemi. Këngëtarja shqiptare. Mu më pëlqen shumë Afsa Zyberi. Bravo. Edhe qatojnë qizime të këqia e dvjetra që janë, mu më aknaqin shpirtin se janë shumë originale, po sigurisht që ka shumë këngëtarët mira. Së gocë, ka gele. Kjo nga shqiptare? Që kjo jo, definitivit. Që kjo jo? Që kjo jo? Si mas ti? S'pas ke pas i pik më shirë më bëqen shumë. S'pas ke pas i... Edhe ku muri e Elbasani, këndon erët në mëngjes, po shkëlqen ylli karavanit, ndriqa në syne, pa që i zest. Do më thonë, unë e këmë pas fatin, më rritë me këto kongë. Pa. E kena një kastofon, Alon Gjakov është i vjetër, ku jënë inqizu koncertet dhe Shqipnisë në kaseta. Unë pa dëshirën time, më konë të e dërëm. A që omë, e ojo për Miran, në spritaj. Prej kumëri, bukëri, kumëri, Elbasanit. Okej, shkojmë te, kënga shqiptare të gjitha këhrave. Shtode, i thash, i thash. Okej, që atë i dole, a u quta? A këtu, re? To, dhe su got, ka dole, dole, dhe një në në në. E ku më shkru se qashtu më kujtu i pari, se këta të rritë edhe... Po përshemë dhe Ylber Bardhi, Ylber Bardhi më pëlqenë shumë. Ylber Bardhi, Loqka. Po, se metëm... E ti më floko po, se e ka aty poezin. Jashe, jashe! Oh, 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 oh! Ti më... A, ti më floko... E ka qëndrimin, e ka... Sonin edhe në filmin Lulkuqet Bimur, sa bukër e thot... Nësusin, e... Poezin, Anës Ljumejve. Filmin shqiptare të gjitha kohrave. Filmin du me dhonë një që nuk e dija e keni poshtë në Kërkim të Venerës. Jo. Ashtë një regjisore nga Gjakova, është në Rika Sefa, Qika. Okej. Ka fitu qmimin e festivalit filmit në Rotterdam të Hollandës, një ndëshpimit kërësorë në Evropë. Bravo i kofta se e, bravo i kofta. Ju kisha lut me posë, është modern. I love you nëll, far artisti, koka nëll, filmin shqiptare, artisti shqiptare, gjithë përpëshirë. Nuk shkruva dhe artisti shqiptare kur gjo, se nuk e pota dikant që më shkon menja për momentin, edhe me uqa, nuk më di. Sinceriteti i jetë sonë të kapak e ka bu bisedës. Hajde i sholla, falimderit. Jam i lumë të shëka kësi idealli shqiptarë. Falimderit e sim. Edhe pëndina krenarë, nuk përshkojë me në... Jo, Gjakovari, lokalizma se ato vishë në qojnë për mas. Që është thashë, unë jam qytetarë dhe i botës. Kretë Kosovë në qojnë, nëjna banorë të botës, edhe dojmë vendin tonë, nëmër një dhe ala që nga ka një mu. Njollë, të falëndërëj shumë, e tashë që kanë me të shrojtë ty, mësa dhe mu, pëse e dhjën e këtue! Që është do mi përbalue, këtë shajt dhe, oj, oj! Unë jam e kalitën, bësem. Po? Egziston opcioni në Facebook Hide atë. Hide, po, hide. Hide, ose remove, ose block, ose së më ka di monale, apetem, po. Kryje se, ok, jenë të naprit me këtë. Që ku së të ndëruar, ishim me në Lushin, ekonomist, po para ekonomist, falem kur gjo, shetetën pak me mujtë që të e prekë të keqen dhe urejtjen, mi shduk urejtjen se nuk nga vine, e opa, papa. E kena bu halakom. Falendroj në shumë suksese, të fola shokve në vetëvendosje, në Lvjëdëkë edhe krejtë. Shok të vetëvendosit kanë me lëbo të fola ty mas emisionit, besa në Facebook, shumë kime marrë. A më shojna? Jo. Më qatë dertë, po? Jo të.
Edhe falenderoj edhe unë. Edhe për një gjumë me plot ëndra të këqija për ty. Kom imunitet, besa. Apo, a ki bo vaksinën? Unë ka tri vaksina i këmë kryt. Qështiret aja? Albiner, Pfizer. Ha? Binovax, Binovax, kërc, krejt i ki. E në kësi, glauki e këne. Nol, natë interesante, së në të edhe dhe për i peti teknike, po na e bo me misionin, dishysh. Isholla ka dolë mirë, po, mu më pëlqej shumë. Po, rrështë të se kërgjës për du më të bo befasi që me të... Uli. Hajt, Njol, zgë dhe losh ti, ki qep, unë për dalë piskenes. Unë e miknua? Shqip. Një strofë më më knash. Shikus të nëruar, Njol, po, hajt një ati kalzama, qilin e ki qef, se... Unë e cilin e kam qef. Komës ti që edhe e di. Jo, qëtove po, unë jam të qëto të moshme të tonat, mi disbalit, ma ke një pik të Marijes, së mund është miknu. Jo, mëse. Së pas ke pas, një pik me shirë. Bravo. Hajde, me. Me do në shikus në rokë, thejme pas pak me kuizin, son të kemi Arbenin me partijajnë e vetë të kuiz. Një dë. Ta dhezim. Pik. Një dë. E di një da i ri. Pas ke pas një pikë më shire, qysh pësova unë, si zoj qanë më aman, qysh pësova unë, si zoj. Qare pa almët për qafë, sa thashtë për i, bon skin. Falimdiri. Në knashe, edhe kush se ka pa filmin koncert në vitin 1936, këshyri se shumë flet. Shqip kunder anti-shqip muzika. Këshyri që atë filmë interesant. Nol Nushi. Falimdiri. U gëzosh sukses të falja Majlindes, lentit i kina bo. Falimdiri. Pas pak me quiz. Pas ke pa... Nol, që këtëm, a ki parë me veti kafe më mqit? I kam qëtu, me kartel pagujmë. Hëtë.